ndëruar teleshikues, mirë se vini në emisionin Pa Rrotulla, që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio-televizionit Kosovës çdo të martë ora 23:15 minuta dhe me ritransmetim çdo të ejte ora 12:00. Për shkak se kemi kaluar që 12 vite nga çlirimi i Kosovës, nga ushtria çlirimtare e Kosovës dhe forcat e NATO-s, neve në të shumtën e rasteve në debate të ndryshme kemi thënë se në një farë mënyre e kemi harruar të kaluarën tonë, kemi harruar një luftë të afërt, e që popujt të tjerë, qoftë amerikan, anglez, francez, suedez e tjerë, bojnë filma e emisione për luftrat e tyre, ndoshta edhe për para 600 viteve. Janë brezat të tërë të mbas luftës që faktikisht nuk e din se si u zhvillu lufta e ushtrisë çlirimtare, si ndodhi lufta e Prekazit, si u bë ushtria çlirimtare e Kosovës nga 300 veta në 14.000 ose 20.000 pjesëtarë të ushtrisë çlirimtare, që edhe vetë generali Veslik Larg tha se ishte ushtria më e fuqishme dhe që u rrit më shpejti në një afat shumë të shkurt kohorë. Për këtë arsye, ne në emisionin Pa Rrotulla që disa emisione kemi trajtu këtë periudhë të lavdishme dhe më të lavdishme të kombit shqiptar, edhe brenda kufive të Kosovës, por edhe jashtë, sepse në këtë luftë kanë morë pjesë të gjithë shqiptarët pa dallim feje, krahinë dhe ideje. Për të sqaru se si ndodhen shumë gjarje brenda dhe jashtë Kosovës, e sidomos në veriu në Shqipërisë, unë sante kam ftu musafirtimin special generalin Kudosi Lame, i cili ka qenë lidhur drejt për drejt me ushtrinë çlirimtare para se të ndodhte lufta e Prekazit. General, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjetëm. Faleminderit shumë, po flitet shumë në shumtën e rasteve, po spekulohet shumë rreth luftës të UÇK-s, nga njerëz që s'kan qenë fare të kyçur në luftë, nga aktorë që s'kan pas të bëjnë fare me luftën, nga spekulant kafenesh. Mirë po, unë ju kam ftu që ju të rrefeni për pjesën e juaj, se çka dini për UÇK-n, për qëndrimin e shtetit shqiptar, të ushtrisë shqiptare, të oficerve shqiptar, të ushtrisë shqiptare, dhe kam privilegjin, kështu që po takuhemi në liri, e mi taku edhe në luftë. Pytja ime e parë është, ju keni qenë general i cilit divizion dhe cilën pjesë të teritorit shqiptare keni mbulu si ushtarak shqiptar. Ju e filluat me elementin spekulativ para se të bëni pytjen. Po. Dhe unë jam i detyruar të jap një përgjigje para prake njëherë për elementin spekulativ, pastaj të vike kjo pytja ju. Dakord. Qështë shtrojt? A pajtosh me mua jo? Më falë. Qështë shtrojt kështu? Disa mendojnë se në kohën e luftës punët janë bë përmendsh. Dhe tani, me që se punët janë bë përmendsh, nuk ka asë një gjë të evidencuar. Mund të flasësh, më falë. Mund të flasësh si duash dhe merët si e vërtet, apo evidencuat si historia, ajo që ka them unë sot, pa marë parasysh se çfarë ka ndodhur dje. Kjo është gabim i rëndë nga ata që spekulojnë në këtë plan, sepse nuk duhet të mendojnë që punët janë bërë përmendsh. Edhe atje ku nuk kanë shkruar 10, është gjetur njëri që ka shkruar. Ekziston një letër diku, ekziston një dokument diku, ekziston një informacion diku, ekziston një raport diku, ekziston një plan diku. Ndoshta nuk janë shumë komode ato letra, ndoshta nuk janë shumë perfekte, nështë ta kanë edhe gabime gjusore, nështë ta kanë edhe gabime shprejesh, nështë ta kanë edhe mangësi shumë mëdha, por ekzistojnë. Kjo është kryesore. Ata që flasin, është mirë, ta kenë parasysh këta. Ta kenë parasysh. Ka një letër diku, për çdo gjë që ka ndodhur. Diku që ka vënë një letër diku. Besa. Dhe nuk është mirë që nesër, biseda ime, kur dala e letra, më thot dikush, po, Kudosi, po, si, ke letra flet ndryshe, ti ke thënë ndryshe, cilat janë marrëdhëniet e tua me këtë letra. Se ekziston. E dyta, më thënë të drejten, mua më kryojnë shijet hidhur ata që flasin, dhe flasin ose pa emra, ose vetëm me emra të rënve.
Po mirë, këta që flasin pa emra, me kë kanë qenë në front, me kë kanë qenë në luftë, me kë kanë biseduar, me kë kanë ndëtur, me kë kanë bashkëpunuar, te kush kanë raportuar, kujt janë paraqitur, kë kanë pasur varësi? Nëse ke qenë në marrëdhënie të luftës, gjithë këto elementë janë prezente. Unë nuk kam dëgju deri sot se lufta mund bëhet nga një individ. Një individ mund dalë, mund vrasë edhe 100 veta, mund vë edhe mina të hedhë nërë godinat më daja, por luft nuk bën ai. Lufta përbëhet nga një masë madhe njerëzish që disiplinohen dhe rështohen. Kështu që për mua më krijon një shihet hidhur këta që Flasin dhe s'përmenin asnjë emër. Flasin dhe nuk tregojnë vendet ku kanë qenë. Flasin dhe përmenin vetëm emrat e tronëve. Sikur s'pas kanë ngel askush i gjallë nga ata që kanë bashkëpunuar këta me ta. Nuk më duken qesharak, edhe kur janë funksionar të lartë, edhe kur janë luftëtar të thjeshtë. A janë qesharak apo janë rënca? Nuk normal njeriu. Njeriu që së përmend do të emra? Rënë, gënjen dhe më thonë. Mashtron. Ha? Mashtron. Njeriu që i referohet vetëm të vdekurit? Mashtrimi është... Mashtron. Ashtë ma eronë se rëna. Tani... Po se të mashtru... Rëna është personale. Po. Mashtrimi u përshpun të tjerve. Sigurisht. Se rëna mund t'ju rënë ju... Kutus ju me lajemi... Kudus kjo ka mashtru, e ka rejt me lajimin, është personale. Kurse mashtrimi për më mbledhë shumë, ka shumë hapsirë. Sigurisht. Dhe kur unë këthejem në një mashtrus, të ne, ju më keni thirë, mua këtu nuk më keni thirë për të më dëgjuar ju, apo jo? Absolutisht. Ju më keni thirë që të më dëgjuar të tjerë. Sigurisht. Për të resa më keni thirë gjënë tjerë, të atyre, nëse unë jam mashtrus, unë po kryu një mashtrim të për masirë, realisht një akt të dënushëm. Që për mua duhet të qëndrohet ligjërisht ndaj elementëve të tjilë. Dhe që kërkohet llogari. Po... Thuhet pse, ku? Ku ishe? Me kë ishe? Kush është dëshmitari? Kush foli? Kush komandoj? Kush t'i tje prandej? Etjere. Mirë, po këthejemi të pytja dhe njëherë. Për hirë se brezat e ri nuk ju njohin, dëshiroj të di qëfar posti keni pasë dhe cilin pjesë të teritorit shqiptare keni mbulu? Unë nga Presidenti i Republikës me datën 12 mars të vitit 1997, pas si divizioni Kuksit ishte shkatëruar me datën 11, jam thirrur dhe jam emëruar, dekretuar si komandant i divizionit Kuksit. Me gradën e generalit dhe nga mënyra se si zhvilloheshin ngjarjet me 12 mars, nuk e di ju sa e keni hapësirën, por në 12 mars Shqipëria ishte në kaos, kuptim në vërtet të fjallës, dhe të thirëshe nga presidenti, pikërisht atë ditë, për të marrë një detyrë të tillë madhore, duhet të ishe shumë dyshues. Dhe realisht unë kam qenë shumë dyshues, se nuk e di isha përse unë po vihem këtë detyrë. Por, kur presidenti më tha që... Kush ishte presidenti? Presidenti ishte Sali Berisha. Sali Berisha. Për mua s'ka në rëndësi emrat. A ishte presidenti Shqipërisë dhe unë e vlerësoj. Absolut. Pavarësisht më do apo s'më do Saliu sot, për mua pak rëndësi ka. Unë kam kryu detyrën time dhe në pikpamje institucionale kam qenë shumë korrekt me të gjithë. Dhe të thirresha atë ditë për të ngarku një detyrë kaq e lartë, ishte shumë dyshuese thash. Dhe ishte dyshuese për arsye se nuk dihe çfarë misioni të kërkohej, të kryeje. Ishte në tehun e thikës situata të ketë luftë civile në Shqipëri, të mos ketë luftë civile në Shqipëri. Realisht, por ne shqiptarët jemi të mirë. Edhe kur tentojnë na fusin, luftojmë kundër njëri tjetrit, nuk luftojmë kur kundër njëri tjetrit, dhe kur në Shqipëri s'ka pasur luftë civile, dhe kur s'ka përpatur luftë civile.
shqiptarët të njërë të organizohet, e vrasin njëri tjetërin kështu duke marrë gjakur punë me sjetarizmash, por kur nuk organizohen për të balafaquar njëri me tjetër. Me ndonë që në gjarjet e 97-ës me gjitha të vrasje... Kanë tentuar, Ka pas shumë vrasje 97-ën? Shiko, vrasjet janë sporadike. Shiko, lufta bëhet me ushtrit të organizuara, nuk bëhet me vrasje sporadike, që lojë unë vras njerës. Nuk e lufta jo. Lufta bëhet me organizuara, kryet një ushtri, përballë në njëra me tjetër. Del dikur, vret njerës, dalin një grup vagabondash, kriminelë, vrasin njerës, këto nuk ka luft kjo. Realisht, situatë kaotike, unë thashë në fillim. Situatë e pasigurt. Në gjitha planet. Mm-hmm. Nisë se përshkun shpite, nuk e dishe, do arri apo do arri. Nisë se përshkun punë, nuk e dishe, do arri apo do arri. Deri këtu kështë ardhur situata. Jo në jug apo në veri, po edhe në qendër Tiranës. Me gjitha, unë prapë them, shteti bëri mirë që nuk e lëshoj situatën. Ashtu u të rojzvara shtetës, ashtu erdhe e punë. Por nëse do t'ishte braktisur, institucionet, nëse do ishin braktisur, përfundimisht do të kishte ndodhur shumë keq situata. Sidoqoftë tash unë kam një bindje të plotë tek vetvetja dhe e arsyetoj edhe shkencërisht, edhe nga përvoja historike, që shqiptarët nuk luftojnë kundër njëri tjetrit. Domethënë, po ti referohesh edhe kohës së principatave atë pashalëqeve, nuk kanë luftuar pashalëqet shqiptare kundër njëri tjetrit. Nuk ka luftuar principata shqiptare kundër njëri tjetrit. Ka një përvojë historike, një rrjedh historike që shqiptarët nuk organizohen në luftë për të krijuar lufta civile. Po, që të mos e zgjasë, mos bëhem i mërzitshëm me këtë lloj asojtimesh. Kështu që thash e shifshëm me dyshim emrimin detyr për çfarë. Por kur presidenti më tha që unë po të dërgoj se i thash ku mëson. Thanë të udejsh divizion e kukëtit, nuk eksiston ai divizion, i thash. Është shkatëruar përfundimisht, i thash, është shkatëruar. Si të qofë nuk di unë ta, dikush duhet të organizoj malësin që tjetë e pregatitur për të përballur me armiku në rast nevoje. A, po tjetë puna kështu, i thash, këtu e mora misionin unë, e mora mesazhin, cila ishte detyra ime. Po tjetë puna kështu, i thash, jo komandant, po edhe ushtarë, unë atje kam vendin, se atje kam lindur. Edhe në orën 5, mas dite kam zbarkuar në Kukës, me një helikopter. Bile, jo kam zbarkuar, po jam hedhur nga helikopteri, sepse pilotët të traumatizuar dhe të merruar nga krismat e kalashve dhe të mitralozve në gjitha drejtimet, nuk pritën që unë të zbrisja në tokë dhe unë rash nga aeroplani, nga helikopteri, sepse ata do një tik një shpejt të shplonin për vetët. Kjo ishte situatë, se qëfar drejtimi mund të merri. Dhe kështu në këtë mënyre ka marrë unë drejtimin në kukit, duke u hedhur nga helikopteri. Jo duke u kërcuar, po duke u hedhur kështu, i rëzuar në kuptimin e plot të fjallet. Por, pas i erda, unë kam pas një favor, unë kam njohur malësit, kam shërbyer 20 vjetë si oficer në zonën Kukës, Hasë, Tërpoj, Pukë. Ishte zona përgjegjësisë e divizionit. Kjo ishte shtrirja. Në pikpamje kufitare nga Korabi, dhe në Plave Guci, kjo ishte brezi kufitar të cilën e kishte zonë përgjegjësi e divizionit Kukësit, pikpamje teritoriale, Korab, Lur, Vaudenës, Plav. Kjo ishte teritori që përfshin të kjo divizion. Dhe të pasaj, kuptohet, gjithë shka ka filluar nga... E fillu nga detyren, tash do kalojmë tek kontakti parë, që shkera në kontakt me ushtrinë qlirimtare të Kosovës? Me ushtrinë qlirimtare të Kosovës? Ose para se dëvim të kjo, a ma përshkru një ngjarje që ju si general kishit dëgju që një grupë studentash, me qënë se nuk po i lejonin në rrugë normale të hynin për të vizitu familjet e tyre, këshin ranë prit në kufirin Shqiptar dhe Kosovë, po që në atë ku po e qujmë kufiri Shqiptar o Jugoslavë. Problemi është që kur ka ndodhur ndeshja e djemvet në kufi, në Bihas, me policinë kufitare dhe me ushtinë Jugoslave... Maj 97-ën. Po
Po pikisht për 97-ën, kur ka ndodhur kjo ndeshje, unë nuk kam pas informacion për lëvizjen e këtyre. As nuk kam pas informacion që është funksionale ushtria shërimtare e Kosovës. Praktikisht, unë jam mbështetur tek informacioni që një grup studentash, me qenë se nuk i këshin lanë shkonin për rrugë për të kaluar në përmjet pikave doganore dhe të policisë kufitare, për të shkuar në prënë familjeve të tynës që studionin në Shqipëri, ishin futur malit që të shkonin pa i parë njeri, dhe ata u goditën nga policia kufitare dhe ushtria Jugoslave, dhe më thonë që është vrar një djalë, një student, dhe është plagosur një student tjetër. Kjo ka ndodhur me datën 6 maj të vitit 97. Exact. Kur kam marrë këtë informacion, kuptohet, unë jam tronditur si oficer, si komandant vendi, si prind, si prata djem që ishin duke studiuar dhe. Të nesërmen do të u informuam atë që në darkat natë që do të bëjë varrimi i këti studentit të bëjnë vlahën. Dhe të nesërmen kam dërguar shefin e shtabit divizionit, kolonel Malic Doçin, me 25 ushtarë, për të marrë pjesë në varrim dhe për të nderuar këtë student në vlahën gjatë procesit varrimit. Ndërsa vetë shkova në spital për të parë studentin tjetër që ishte i plagosur. Kur kam shku në spital, hynë atje ka e dhoma e reminacionit, ishte vetëm ky, studenti, më thonjë zë që unë atëherë gjithmonë e dinja se student, një djaliri atje, ja kam vëndorën ke balli, kuptohet, unë nuk isha vetëm, ishte drejtori spitalit, ishin gjithë mjekët, ishin ato oficerat që ishin në qëqëri me mua, i do më mbush plot, ja kam vëndorën ke balli, dhe kam pytë, si e, i ka hapë sytë, më ka parë, dhe i ka mbyllë sytë, i ka shtërngu fort, po fort. Mas këti moment i filloj të mjetë sa përgjigje, po, jo, shkurt, po, kur nuk i hapi sytë ma. I mbajti ashtu të shtërnguar sytë, mbyllur. Të gjithë njështu të rënditën, nga këllë reagimi të plagosurit me muë. Kuptatën, unë isha, nuk isha një qytetar, unë isha funksionari më i lartë, jasaj kohë dhe bile jo funksionari më i lartë. Po njëshin në gjitha fushën, sepse ashtu ishte ndërtuar situata. Jo se isha unë më i zgjuar, apo më i forti. Hajtë se do të bëhesh miri, kam thonë të idealit, edhe kam dalë jashtë sepse nuk kishte më vlerë qëndrimi aty. Kur kam dalë në koridor, këta dollën pas me, unë dalë se pash reagimin e tyre brënda dhe u shqetsova se mos më trajtojnë keq djalin pas i kjes time, ose mos më lënë jashtë kujdes, ju thashtë dëgjoni këtu, mos më lini djalin pas shërbim, me qënë se pat atë loj reagimin ndaj meje, se s'ka gjë me muaj, se nuk më njeh mua, se di se ku që mund fare. A e ka me uniformën, e pa një ushtarak me uniformën që e vrau dje, e pa mbi kokën e tia dhe kure pa, nuk e din se që mund tani. Pra nej, mësu shqetsoni, a e ka alergjin ndaj kësaj uniformës ushtarake që dje vrau, kishte duke shkuar ke familia tia. Kure më rëvesh që ishte fjalla për Rafet Ramën? Po ishte Rafet Rama që unë nuk e pash më Rafetin që nga ajo ditë, vetëm kur e kam taku mas lufte dhe e kam kërkuar vazhdimisht për ta gjetur dhe ai u kthy në front dhe nuk u takua. Më pas lufte e kam takuar, e kam përqafuar, bile mos qofsha gabim, e kam takuar në prekaz, mos qofsha gabim, nuk. Ashtu, edhe i thash hajde të shoh se... Ndërsa personi vrar... Ja kujtova, më falë, ja kujtova këta. Por, personi vrar kishte qenë komandanti i zonës Dugajgjinit, Luan Haradinaj. Që unë e dinja prapë dhe ata për student. Mirë, procesi varrimit kaloi, shefi shtabit u kthy, më raportoi që u bë varrimi, por më tha, general tha, një kosovar ka dëshirë me të taku. Po mirë, i thash, dvi. Jo tha, në qytet, më mirë. Po mirë, i thash, këtu do jetë, se ishte afër mazdites, vonë. Po këtu është ta. I thash, nërën gjash, kur dalë të hadarë, se atëherë nuk funksionon të asgjë, do të shkëshem për të ushqyër diku, edhe shkëshem me të njëti në restorant, bilen të njëti në tavullin, diku atë në kukës, e kështë asgjë, dhe shkur të shkoj të hadarë, ma bjerë, të takoj.
Kur shkova për të angëtarë në orën 6, erdi një burë rrët 20-ave, nuk e ditë një sakë, por ishnosh i boshëm. Më jep dorën, u qova në kom e prita, më jep dorën, prezentohet zeka. Realisht kam menduar se aja është emri tia, nuk, se nësë ishim mësuar me pseudonime, nuk ishte ndodhur kur një dëntime me mu prezentu dikush me pseudonim. Bile i kisha ves se ne atje e përdorim, për shumë unë ku prezentojmë, thëmë Kudusi Lama, nuk thëmë Kudusi u, sepse duhet me tregu komplet kornizën e identitetit. Dhe e kam pas me rast gjithmonë ku më prezentojsh njërëzit vetëm me emër. Por, si dhe qoftë me qënë se takojmë njërëz që prezentojmë nërët të ndryshme, kjo prezentu zeka dhe unë i tashor zekë, sepse nuk e dishem se cila është. Në tutje, u ullëm si qemi ullur tani. Filluam një biset pas ju pyëtëm. Zeka ishte Gjavit Haliti. Gjavit Haliti. Besoj se Kosovarët e dinë se kush është zeka. Thua, po, ja kanë harru pseudonimin tani. Unë ja kam po mas shumë të sherën, se plët njerëz e kanë, si do mas shërbimet e huja kanë gatru zeka, se dhe mu më kanë thoh zeka. E shpesher kanë mendu që unë jam Gjavit Haliti. Mirë. Pra ndaj qartësoje. Nuk të pas kanë zhvlerësuar. Jo, dakord. Por nga njëherë më kanë mbi vlerësuar për rolin u shtarak, së në s'kam posë atë rol. Edhe u bisedut me Gjavit Halitin? Jo, realisht Gjaviti po bënda një bised pa bosht. Pa bosht si pas meje, jo pa bosht si pas ati. Me testu pak? Si që duke taj po kërkon të dinte me kak ishte të bënde. Sigurisht. Unë kam vlerësuar Gjavitin si një nga shqiptarët e zgjuar dhe të qëndrushëm dhe shumë vizionar që në atë kohë dhe ruaj atë mendim që kam për të. Dhe në basë dy orëve tha du të tregoj diçka, do flasin troq. Po, mas si u bë biseda, si duke taj e krijoj idenë që kishtë të bënde me një njeri që e donë të adheu në vetë, që e donë të shtetin e vetë, që e donë të njëhtet kufita adheu të shqiptarisë, më thotë, tani unë kam dy probleme, do të them dy gjëra dhe do të bëj dy pyetje. Foli thash. Ne kemi organizuar dhe jemi në proces të veprimit për të fuqizuar ushtrinë shërimtare të Kosovës. Uri me i thash, më kryu një ndjenjë që ditë shme. Uri me i thash, ta falemderit, kemi bërë këto organizime, ato organizime, kemi këto loj strukture, përmërësit se sot thonë, jo, shtabi përgjithshëm, ka darë dikush bile thotë, shtabi përgjithshëm është kryu në 99. Dikush mund të thotë që ushtria shqiptare u kryua në Qershor, realisht ushtria shqiptare ka bërë luftë në front të hapur 22 muaj. Kjo më vjen pak keqë që nuk e trajtojnë mirë njerëzit, kur flasin nga i herë, dhe sidomos me këndshmja është, kur marrin autoritet të flasin për luftën, ata që nuk kanë qenë luftë, apo fare në trojet shqiptare gjatë kohës luftës. Dhe kjo është për të ardhur keq të krijon një situatë shumë të rëndë. Megjithatë, kjo është situata, kemi këtë lloj programi dhe platforme politike ushtarake, dhe ne duhet të arrim të shlirimi i trojeve tona dhe i gjithë trojeve shqiptare. I thash, urime, më thë tani unë kam dy pyetje për ty. Foli, thash, e para, a e kemi mirë, dhe e dyta, a do të na ndihmosh? Që e kemi mirë, për pyetjen e parë, i thash, dua të them që asgjë nuk është e përsosur. Gjithçka përsoset në proces. Ju e keni organizuar, e keni filluar. Kjo është mrekullia. Procesi do të eci, do të zgjerohet fusha, ndërkohë do të zgjerohet edhe fushpamja, do të fitohet e përvoja, do të përsosen problemet, shumë gjëra do të na duken, do t'ju duken se janë bërë në nivel të dobët dhe nesër do të bëhen më mirë. Nuk mund të ketë diçka që të them unë tani një definicion, e keni mirë ose keni mirë. E rëndësishme është që kjo ka filluar, kjo është jo mirë, po është mrekulli. Ndërsa, përsa i përket të dytë, si thash, që sonte, unë jam ushtarë, i ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Dhe nëse ti ja autoriteti që e drejton, unë jam ushtari yt. Mos më shiko hiç gradat, mos më shiko fare funksionin. Këto grada do t'i mbaj dhe këtë funksion do t'a kry, sepse
këtë detyrë kam. Dhe jam i krenar dhe i knasur që kam këtë detyrë. Ama në radhë të asaj ushtrie që ju thoni se është krijuar dhe do të fuqizohet, unë preferoj dhe kam knasin të jem ushtar. Të them me lajmë sinqerisht. Kam ndjerë diçka këtu brenda, sikur më ishte falur një gjë e madhe, dhe sikur isha njeriu ose shqiptari më me fat. Dhe po të them sonte, nuk është sekret, unë e kam thënë edhe shumë herë të tjera. Nuk besoj se ka patur shqiptar më me fat se unë. Që qesh një copë rrugë me djemë dhe vëshat e Kosovës, që rëmbyën armë për shtiruar vendin, dhe u bëra pjesë e tyre. Kë ka qenë fati madhe imi, se mund t'isha komandant i divizion të Korçës dhe s'kisha bërë asnjë gjë. Mund t'isha prapë general, mund t'isha edhe komandant i divizion, po s'kisha bërë asnjë gjë. Unë ndodha këtu dhe faleminderit për djemve që më morën e më futën në radhë të tyre, edhe unë sot ndihem shumë i lumtur, sepse pata fatin të heci me këta djemë dhe vasha në një copë rrugë të jetës time. Do thotë ju ishit vu në kontakt drejt për drejt me Zekën, me Xhavit Halitin? Në atë kohë nuk e dinja që Xhaviti ishte kreu luftës. Kupton? Por realisht, nga mënyra se si më foli, nga mënyra se si u prezentua, nga njohja që kishte, nga horizonti që kishte për platformën e zhvillimit të ecuris, kuptova se dikush që ishte në kryet kësaj lëvizje, në kryet kësaj ti aktivitet i madhor, ishte, jo se unë e dinja që ai. Se ka qenë një mrekulli këtu, këta kanë folur gjithmonë kur flisnin në emën dikujt tjetër, pavarësisht se ishin vetë. Dhe me këtë sot po abuzohet me këtë, se po pse s'janë prezantuar ata. Ne kemi pas mjaft kohë për të fituar përvoj të atyre që janë prezantuar, që na i kanë ngrënë në Serbia dhe UDB-ja rrugëve. Ta bëj një mrekulli të mirë që unë nëse ka, do të kemi nëjëherë kohë për të analizuar, mund të them që kur ushtria qendrore e Kosovës kishte 10.000 veta, Serbia dinte se ka 400. Sepse në mënyrën se si organizuan veprimtarin, djemt në këtë kohë nuk e kam fjalën vetëm për Zekën, apo vetëm për Dajën, apo dikën tjetër, në strukturën e përgjithshme, në mënyrën se si u veprua, ishte shkëlqyer. Unë ata ja prend rrugën depërtimit të UDB-s në radhë të ushtrisë qendrore të Kosovës. Dhe nëse kjo ushtri fitoi një nga elementet thelbësor, ka qenë pikërisht kjo. Edhe ministri i mençëm i Serbisë, kur i informon Clarkun, i thot, ajo ka një 410 ushtari, thot. Nëmëhën, kjo ishte njohja që kishte ministri i mençëm i Serbisë për ushtrisë qendrore të Kosovës. E në atë kohë ushtrisë qendrore të Kosovës kishte mbi 20.000 luftarë. Në janë këto gjëra që analizohen, sot pa abuzohet, pa pëse s'ka deklaruar e se jam unë. Pëse, kush ishte ka që interesuar që dikur duhet deklaruar e se jam unë? Pëse duhet ta evidentonim i njëshin se kush është ai, për ta patur më letë për ta ekzekutuar, apo për ta izoluar, nuk e di se për çfarë qëllim është. Domethënë më duken bajate këto lloj qëndrime sot, po të mos merremi me ta se ndoshta ka kohë për të marrë. Mirë, ushtria çlirimtare po rritej, aktivitetet po shtoheshin, sidomos në veriun e Shqipërisë. Kishin ndodhur ngjarjet e 97-s, magazinat e armëve ishin hapë në gjithë Shqipërinë, edhe filloi ajo që ti me realist general, duhet ta pranosh që ka pasur një kontraband të madhe të armëve nga njerëz e ndryshëm, që kanë shqit armë, i kanë shqit armë. Tani, cili ishte presioni bashkësisë ndërkombëtare nda juve? Shko, bashkësia ndërkombëtare... Vishën kukës ju kontaktojshën? Kërkonte që të mos kishte armë në Lëvizje, në qarkullim, në për Shqipëri. Djemët që organizuan strukturën logistike në Shqipëri për mua bën një pun të shkëllqyër. Sepse bën dy mirësi një herësh. Grumulluan armët për luftën, po pastruan i hoqnë ata dhe nga duart e fëmijëve, nga duart e qytetarëve, nga duart e njerëzve, për ta paksuar sa të ishte mundur vrasjet në Shqipëri. Do të thonë, ka një mision dyfish kjo lloj veprimtarie. Por unë isha kreu institucionit, unë isha
përgjesi gjithë vijës kufitare me Kosovën. Tani unë nuk din, mund dilqen publikisht me thonë që po, këtu lëvizën armë, këtu ka armë, këtu ecin armë, këtu... E rëndësishme është një gjë, në pikpamje institucionale nuk janë lëvizur armë në atë kohë. Në përmjet shtetit, në përmjet rrugve, në përmjet... Djemë që ishin organizuar në linjë logistike dhe i grumullonin armë në për Shqipëri, i lëvizin dhe i transportonin. Nëse kishte dikush në një mënyrë apo në një tjetër që i mbështeste pak, nuk duat jap shpjegime, e din ata që i kanë kryer punët, aty isha unë me ta. Vetëm pa mbështetjen e juaj dhe pa mbështetjen e Fatos Klosit në atë kohë mund të kaloje me armë në veriun e Shqipërisë nga Tirana. Shiko, duhet keni parasysh në atë kohë se nganjëherë bëhet. Po më intereson një pikë që vendosë ju për... Duhet të dini në atë kohë, kundër luftës nuk ka qenë asë kryeministri i Shqipërisë, për vërshisht ta, sot thot dikush, pa ju takua me Miloševićin. Unë kam dëgjuar vetë kryeministrin. Se me ka takojmë unë, se me ka flasun, atë e di unë. Bile më ka thënë më general, i ndajmë punët? Në zyrën e tia, Fatos Manua. I ndajmë punët? Po, i thash, unë përmbaj politikën, ti mba ushtërinë. Dhe, për mua kjo është një ndarje e mirë punëve. Një post policorë që e vendosë që... Falë. Pastaj, Fatos Klosi për mua është një njëri që ka kontributet pa imaginushme. Fatos Klosi është ndodhur atje ku ishte i nevojshëm natën, ditën, në mëngjes, në darkë, mes natë. Nuk ka qenë një njëri që statik, nuk e di a ka pas zyra, s'ka pas zyra në atë kohë. Dhe nuk e di sa përqind kohës ja ka kushtuar luftës së Kosovës dhe sa përqind kohës ja ka kushtuar detyrës të i funksionale. Ashtu si që ka qenë Sabit Brokaj, profesori, njëri vital. Që unë mundohesha të fshihesha prej atia se e kisha ministret mbrojtjes, dhe ai mundohet më të rishte mua drejt luftës se donte të isha pjesë e luftës. Më shiko qëfar... Unë mundohesha të fshihesha, se s'duhet të dinte ministri që unë kam djenia, apo njohuria, apo lidhje në këtë drejtim, ndërsa ai nga akra u vetë të ndonte të më të rishte mua që të ishim në rrjetet e luftës dhe të kontribonim në këtë drejtim. Për mua ishte një njeri mrekullueshëm, një njeri jashtëzakonshëm, që më vonë ajo ne u njohëm, gjatë rrugës u takuam në rrugë për të ecur në nga duhej. Ashtu të njëjtat fjalë mund të them edhe për profesor Mejdanin. Për shumë kanë, ka pas mjaft aktivistë, që ato i dinë më shumë njerëzit që kanë bashkëpunuar me ta dhe që kanë kryer detyrat me ta. Ashtu. Por në linjë institucionale, nuk është marrë për shembull, që shiko, do të transportojmë armë, do të bëjmë, nuk është marrë kjo lojloje. Bile, u dha një detyrë ndërkombëtare Shqipërisë, që të vendosen pos bloke policie në çdo vend për të penguar me çdo kush lëvizjen armëve drejt veriut. U vu një pos blok policie dhe këura dhe drinit zi në Kukës atje. Dhe një ditë bukur vjen kreu OSBE-s, Dane Vers, që unë ruaj konzervatën më negative për atë si njëri, dhe më lidhemi atje në prefekturë të gjithë dhe thot... Erdhën në Kukës? Në Kukës, po erdhën për inspektim, si që vinin, a i kishte inspektor dhe vetë aty. Po kishte kreu ose besë për Shqipërinë atë kohë, që erdhën në Kosovë më vonë, nuk e di në mas lufte erdhën në Kosovë. Thashë në ruaj konzervatat shumë të rënda, shumë negative për ta. A i lë tjetë burë mirë, nuk më interesa fare. Erdhën në Kukës, këte i lëvizin armë, ta. Shkojnë të rritë frontit armë. Jo mori, thashë unë. Se tani unë isha e që ta konë të armë, se unë isha me uniformë. Jo mori, thashë ta. Po, ju e keni vërtetuar vetë, thashë lëvizin armë. Se mërë e kemi vërtetuar? Tha, po ju keni vënd post blok, ke ura atje, tha. Vetë vendosja post blokut është të regus se këtu lëvizin armë. I thashë ju, a jeni funksionar ndërkombëtar, a provokator? A ngjeli, se i duket nuk ishte mësuar të fliste dikush me këtë lojgjuhe. Ngjeli, pa njëherë kështu, tha, nuk kuptoj, tu e të kuptosh mirë, thashë. Dhe për këtë gjuhë, në Kukës, nuk bën mirë të flasësh asë njëherë, nëse do në të vishë në herë në Kukës. Mos në provoko, ajo është vendosur se keni kërkuar ju. Ne va kemi plëstuar kërkes, një ku e keni. Dhe ata po e krynë shumë mirë dëtyrën dhe nuk lënë të kalojnë armë.
Jo, po këtë lëvizin armë. Ne nuk mund t'i kontrollojmë armë që kanë katunarë dhe që jashesin dikujt për fituar 5 lekë për hangër bukë. Kjo është diçka tjetër. Se që ndodhë aty në përfshatra, këtë nuk mund t'a dimë. Në kjo ka qenë kontakti, mund të them, nështa 1997, në fillimet e 98-ës, me Dane Versin që unë ruaj një konzera shumë të keqe si një provokator, si një njëri që nuk e dikujt i shërbente. Mirë, vetëm ai ka pos drejt, sa armët kanë leviz, tash jemi 12 vite në shlirem të Kosovës, ka lëzhe të vërtetën. Po jo të tregoj provokatora, kanë leviz, po kanë levizur sepse po, duhet të luftonin djemë të atje. Mirë mëre, pa, ai ka pos misionin e vetë. Po jo me më provoku mua, arti. Misione vetë, që do më të misione vetë? A i ka pos mision me të provoku ty si general edhe me të regu që ti ke vu një post blok atje, krejt formalisht për të kamuflu, ndërkomtarët me thonë ne po bojmë të pa mundurën. Ata e kërkuan ne vumë. Mirë, dakord, ata e banin punën e vetë, vinin për të kontrolu ty dhe për të provoku, ti e baje punën tane, kishe vu një post blok formalisht. Si që trajtoni ju qeshtjen, është diçka tjetër. Nuk ishte formal, apo zbloku e krendë të detyrën, pse duhet të jetë formal, nuk e kuptoj. General, do flasim ma vonë, ju keni thyë edhe urdhrat e Tiranës. Ashtë diçka tjetër ajo, si kam thyë, është hesap, e marrëdhënia ime me ata. Ju mos hyni në marrëdhëniet e mia me Tiranën, marrëdhëniet e mia me Tiranën. Marrëdhëniet e tua me Tiranën kanë qenë okay general në përgjegjësinë tonë, dhe ata të kanë dhënë një aprovim të heshtur kështu. Se s'ke bo kokë në vetë e punë, kam shtetë edhe Mejdani edhe Sabiti edhe gjithë. Ndoshta... A më gojarisht, me shkrim nuk të kanë mbështetë. Se ka qenë eronë në atë ku më mbështetë gjerat me shkrim. Si që po e kërkojnë disa më trapaz tash. Ishte pak vështirë. Ha? Ishte pak vështirë. Sigurisht. Shiko, unë i kam... Shqipëria ishte vu para një presionit jashtë zakonë. Unë personalisht i kam thonë edhe presidentit, me donin atë ko, edhe kryeministit, nënobile, u bë sebeb kjo që ajta, a ndajmë detyrat, në atë kohën që jemi takuar për këtë qështje. Ju kam thënë të dyve që nëse mu më linit kërë detyra aqë sa mundëm, mos më bëni pengjes as kush, kuptohet ata, shteti nuk ishte budala, që nuk kupton të se qëfar, ku isha unë, që a isha unë, që a bëja unë, me që a merresha unë. Kupton? Por, nëse Shqipëria rrezikohet nga një embargo, të kuptohet, një embargo për Shqipërinë do të thotë që të shkatërrojë edhe lufta në Kosovë. Nëse Shqipëria rrezikohet nga një embargo, atëherë ju mos hezitoni fare. Hajde, ndërgoni në kukës, marrestoni mua dhe thoni, pas kemi patur një general që pas ka rebeluar, pas ka vepruar jashtë në kontrolit shtetit, dhe ky duhet të shkojë në gjyqë dhe të ekzekutohet, nuk është ndonjë problem i madh ky. Se po humbisni 90 kg mish punë madhe. Vetëm me full realisht, me full realisht, fol. Ka pos bazë me të arrestu. Ha? Ka pos bazë. Dhe të bëmin, kam qenë ndërgjeshëm, i bindur, e din ata. Ja u kam thonë, bëheni, ku të doni, vetëm të kryet të tyra. Jo në tjatë luftës, me arrestu tjatë luftës, nuk ishin të drejtë, mas luftës, dhe të bëmin. Nuk isha asnjë lloj problemi. Vetëm edhe ata, edhe profesor Mejdani, edhe profesor Sabiti, edhe Fatos Klosi, kanë qenë krenar me ty. Janë njerëz spikatur për mua, kupton. Shikoni, duhet keni parasysh një gjë. Në atë periudhë, mrekullia më e madhe kombëtare shqiptare do të ishte nëse spektri politik shqiptar do të ishte unik në mbështetjet luftës shqiptare të Kosovës. Sot po flasin që të gjithë pas kanë qenë me të, po në fakt nuk është e vërtetë, nuk ka qenë spektri politik unik në atë kohë për luftën shqiptare të Kosovës. Unë nuk dua të merrem me këto lloj analiza ashtu asaj politike, sepse nuk është me vlerë. Më mirë të flasim për pjesën tonë, këtej se sa të merrem me analizën e punës të tjerëve. Sepse do t'a quaj kohë të humbur për momentin, për këtë emision që ju organizohet. Dakord, ma vonë e kuptut që ekzistonin dy krahë luftës. Ja u krijua publikisht. Në Bujar Bukoshi deklaroi forcat e armatosura të Republikës Kosovës. Ju quajt FARC. Po. Dhe realisht, tani nuk e di si veprohet sot, po në atë kohë, masi e krijoi, publikisht Bujari prapë demantoi. Jo, ta unë nuk krijoj dy ushtri, ata janë pjesë e ushtrisë të Kosovës.
Vete ka dëmëntu Bujari në atë kohë. Mm-hmm. A e dëmëntoj mediatikisht apo publikisht, po kur praktikisht? Pse kur praktikisht? Po kur praktikisht për arsye se a e kryoj një shtab përgjithshëm dhe një ministri mbrojtje në Tiran. Mm-hmm. Tentoj të kryoj struktura ushtarake, nuk e din që farë forme duke i grumulluar njerëzit, bile aja rritit fusë edhe në Kosovë një strukturë, që unë s'kam qenë kundër asaj strukturë. Nuk kam pas asgjë kundër, do të fuqizohen njerëzit në Kosovë, do të futeshin, të luftonin. Ata erdhën u ingranuan në zonën operative të Dukagjinit, një si me një 100 veta, 120 veta sapati me Tahir Zeman si drejtus. Por nuk ka rëndësi. Praktikisht në momentet e para unë nuk i kam pritur këta struktura, sepse kam menduar që këta janë një linjë që po krijon një ushtri paralele me ushtrinë që ndërtohet Kosovës, dhe që dy ushtri në Kosovë nuk duhet vepronin, sepse kam parasysh, ku veprojnë dy ushtri, ata luftojnë kundër njëra tjetrës, e harrojnë armikun më. Ndaj, kjo do të ishte fatkesia më e madhe nëse në Kosovë do të ndodhte kjo lloj praktike. Dhe ju mu për këte jeni taku me Ahmet Krasniqi në atë ku, me ministrin e Bukushit? Shiko, fillimisht kjo unë ka nardur njerë që në pranverë, heret, në më hënë dyku nga fillimi majtë. Nuk jam gabim të them që ka ardhur si përfaqësues i kësaj linje Meriman Braha. Kemi biseduar me shumë këndë shumëri me Merimanin. Ishte shumë aktiv, shumë dinamik, me shumë përgjegjësi. Nuk bëm diferencime kjo ushtëri ajo ushtëri. Luftëtarët i konsiderojnë dhe luftëtarë. Dhe unë mendova se po vazhdoj kjo lloj praktike, është mirë. Mas sa po iku Merimani që lam për të takuar, po nuk e dërgoj askush ke unë më Merimani, dhe se pash më, veç kërë këm pa mas luftë Merimani në thjesht për ta respektuar dhe për ta vlerësuar. Se shë nodhi pas taj mes tuj në unë nuk e di. Vjen të kun kë Ismet Kryziu. Po. Vjen e pritë në zyrë, i pritë që më gjithë më për të pritur kush vinte. Po më shqisht nga qëndrime që më bërë, më paracet një kartë vizit të tirë, dhe kartë vizita e kam edhe sori, jo du të akim, po e kam në bibliotekën time, kartë vizita si për të shte kërëtari këshillit sigurimit komtarët Kosovës, të rublikës Kosovës. I së shore, kërëtari këshillit sigurimit komtarët të rublikës Kosovës duhet me qenë Ibrahim Rugova, jo ti. Sa presidentim ka autorizuar mua që të jemë kërëtarë. Urime, i thash, ty qënë kjo personalitet i lartë. Po, tha, urdhëroj, i thash, pëse ke ardhur? Tha, unë kam ardhur se duat inspektoj, tha, repartet e ushtrisë që imtarët Kosovës. I thash, shumë dakord. Realisht, sa më shumë njerës të ishin të interesuar për luftën, për mua ishin të mirë sa ardhur. Pavarësisht, unë në atë kohë nuk dëshëm të bëj diferencime, sepse unë nuk me ndëshëm se mund të ketë dikush, që flesë Shqipë dhe fepron Shqipë të mund të kundërvijet djemëve që e në luftë. Të një befasohem kërë e shohë se ka pasë, por atëherë së më shkon të mendja për këta. Dhe i thash po, që farë donë? Sa duhet dikush të më orientojë, të më qojë. I thash një makinë Chevrolet, me gjithë shoferin, një major në shoqërim, edhe i thash, shkoni, inspektoni, ishin një 13 repartet ushtrisqim të Kosovës në zonat herë, shkoni inspektoni gjitha. Dhe ata vazhduan inspektimin 3 ditë. Ditë në 3 erdi ke unë kë Kryziu. Ismeti. Erdi ditë në 3 ke unë dhe hyni po shumë me nerva. I zymët, jo i qeshur, jo i gëzuar, jo që kështë parë, dihem, lufte. Urdhëroj, thash, ullë shua kështu, sikur ha, si kalove? Kesh kalova, tha. U befasova, me thënë të drejtë. Nuk e prish nga këtë loj përgjigje, ma sa ti shërbimi. Pse mërë, thash? Tha, si pse, tha? Edhe më pyt, pse, tha? Shikoni, tha? Shiko ku jeton ti, tha? Në luks, tha? Djemë, tha, tje, tha, vajzat, tha, të luftës, tha? I ke vendosur në përgodina, tha, që va ke mbyll dritaret me batania, tha? Se s'ka nas dritare, tha? Lejnë aty në përrogozë, tha, me fjerë, me bardha. Kurse ti, tha, jeton në luks, tha.
Tu sa duhet të vinë ata. Ti po deshe shkori rrinë ato godinat që i ke vënë ata. Ata sa janë djemë dhe vasa që duhet të trajtohen mirë. Pra ne sa, o riparo godinat urgent, ose dilë ti prijasht, të vinë ata këtu brënda. Edhe, pastaj sa, vim ne sa, i shtrojmë ato tapetat, ato moketat, ato. Ta themë sinqerisht u befasova. Ta themë sinqerisht u habita, nuk. Më i thash, apo më falen, veç i kam thonë. Se, he? Se priti e këta, apo më falen. Më falen, i thash, që të vura në dispozicion makinën dhe majorin, tre ditë rejasht. Pjesht! A ju u stupua, i thash. Dili jashtë shpet, dhe kur më zgudzo ma të ishtu? Më thënë, a i donë të ushtri me tapeta, me moketa, me komoditeta, me... Ne kishna maksimumi tre javë kone qëndrimit të ushtarit, aty të qëndronë, si qëndronë, mëson të pushkën shkonde, se ishte të prisht shoku ati ma tanë, dhe prisht shoku, jo thjesht për të bërë shok me të, po prisht shoku edhe për të shuar një armë, edhe për të shuar dhe fishek, edhe për të luftuar bashkë me të. A i donë të moketa, tapeta, tjera, se qa misioni kishte, nuk e di unë. Por, unë u desha të mbaj këtë loj qëndrimi dhe këtë qëndrim të të mbajnja dhe mbaj edhe sot me gjitha ta që mbajnë qëndrimet këse natyre. Kështu që, pas këto janë mardhënje të... Mirë, pas këti rasti, keni shku vet edhe i keni inspektu disa baza ushtarake dhe... Jo, unë i kam inspektu vazhdimisht bazat ushtarake. Dakord, Por, në kuadrët inspektimeve, me qënë se... Në duka gjinë shpërtheu konflikti, midis të jesdemës që do zgjidhe i komandant me vota, që komandant në ushtri nuk zgjidhe me vota. Pse? Ha? Pse? Jorba, komandantët e mrohen, ka hierarki në ushtri, nuk... Kuka me vota, dë dua unë ty komandant? Pashtu, pëse të dua ty komandant? Nuk bëjmë vetë komandant, s'ka nevojë të votoj për ty, nuk votoj për veten. Nuk ka vota në ushtri. Në ushtri komandantët e mrohen. Shtapi përgjeshëm kështë e mruar Ramush Haradinaj. A i kërkon të Ramushit të votohemi. Ramushi veproj shumë e qytetari në atë kohë, po bërë edhe një gabim, për mua, që e pranoj këtë kusht. Dhe i tha, urdhëro, merë drejtimin e Dugagjini, dhe të e zemës. Vetëm me falë për një digresion që po e bajte personaliteti Ramushit, po flasë për luftë dhe të femi ladruftë, që djemë që kanë hy me vdekë në Kosovë, nuk ju ka interesu shumë posti. Dhe ma vonu po që Ramushi ka posë shumë për i me luftën, të tjerë të kanë posë shumë për Mahia, sa i su tërhoqës njërë. Unë sa herë... A je dakord me mu? Ja, po të them unë sa herë që kam folur për Ramushin, kam thonë që aje është legjenda e luftës. Sigurisht. Nëse ka dikush që është legjenda e luftës, është Ramushi. Përse? Ramushi kur nuk e ka lëshu frontin. Edhe me nim dhe... Shumë kush e ka lëshu frontin dhe e ka ri këthyr frontin, tani më dihen gjitha gjërat, Ramushi kur nuk ka ikur nga transheja. Po në këtë moment, Ramushi, duke menduar se kam të bëj me një oficer, që është me akademi, që di të drejtoj luft, tha ma mirë të drejtoj ky, se sa të drejtoj unë, përvashin nga kushtëzimet që u vunë. Në general, këtu të zura pak pick, të më falësht, ja pse, ju duke qenë general, me gjithat përvoj u shtarake dhe duke qenë në kuks, ti besove nismet kryziut. Po. A? Po. A je dakord me mu? Po. Jo kjo që ishte në vijnë e frontit. Jam shumë dakord, be nuk e paragjykoj. E, bravo. Nuk e paragjykoj. Do thot njerëzit e sinqert edhe gabojnë. Por, unë të them, ja ku e kje gja Vitalitin të pyte, që në atë kohë, kur biseduam se në shpërtheu qështja e të herëzemës. E konfliktit, po. Jo shpërtheu se ngarkoj armë që i këshin shu djemë me gjak, të i bajtë më shpijin, a i ngarkoj në përkarroca, në përzetora, a i ashe policistar, bërë o amori ka tunarve në përshpija. E mërvesh se gabimi që ka bëru që gajan fillim, kë ka qenë, që u që armë njerëzve në përshpija. Dhe djemë dhe luftë, që unë armë në përshpija, ta ketë armë në shpija, që kur ti duhet ta përdori. Ta i ria shfrytëzoj këtë, i shkoj më lodhi me karroca, me zetora, me karroca, ja që policisë tërbe. Në më ato që i këshin, nështë a ishin vrarë djemë për atë pushkën, aja që asaj. Kusë përtheu kjo loj aktivitetin rrëmës duka gjinit, unë shqetsova, sepse dhe unë, për deri sa isha pjesë e kësaj vëpëndarie, kisha përqesit e mija.
Edhe është gjallëgja Vitaliti, është këtu, i këmë të në shef. Mirë të është dhe me mora vesh që është. Mëra, do të hinë lojë këjë Ramushi, se më duke se nuk është në regullë. Prej mishë është bëki mua betë atëherë. Pse? Po sepse unë vinja vetën pozicion në Ramushit. Unë nuk e dija që Ramushi ishte një djalëri. Kupton? Bile me që mua më thonin babush, kërë më taku bretë parë, o, babush, ta po unë kam kujtu se do më vish me shkop. Se me që më thonin ashtu kështë kujtu se do isha në 90 vjeqë unë, Ramushi. Po edhe unë nuk e dija që Ramushi ishte një djalëri 25-6 vjeqarë. Unë e dija se Ramushi do t'ishte një 20 vjeqë. Më kupton? Do më thonë, janë këto mos kushte një tjetrin personalisht. Pranaj, kjo ishte një periudhë që shpërtheu. Në momentin që shpërtheu, kjo unë shqetësova. Qendra për mjeksi fizikale dhe rehabilitim banja në Nana Ile në Klokët është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, ujë termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garancë e suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne, do të gjeni ngrohtësi në katër stinët e vitit. Atëherë, duhet parë, u ngrita shkova vetë, personalisht në papaj. E dishim që aty ka një bërthamë, ta mërvesh, që është kjo? Këm shku, këm taku ushtari, ushtari me emblemën e UQK-s, roje ke porta. Po ti djallë, roje ta. Qarë uan këtu, repartin, që është kë repart? Reparti ushtrisë që jenë të atë Kosovës. A, po, a ka komandant kë reparti? Ka, tha. Mirë, thirë një komandantin, unë po ullim ka e ohi Alisi të atje Sibër, diku nga ditë e para qëshorit. 3-4 qëshori kështu. 98. Do ullim atje ke hija Lisit, i thoni komandantit vike unë. E rrënë këm dalje më ullë atje. Me gjithë ato njerëzë që kisha me vetë, nuk kisha vetë mu. Ka ardhur, komandantit, në zë shkan, me i mjekar, kështu. Kjo prezentua, Fuad Ramishi. E takova, e përshëndeta, e pyeta, më dha informacion. I kam thënë dëgjoj, Delimir. Të njohi Fuadi kush ishte? Po, po. Dakor. Ju prezantova. Dhe i thash, të lutem, i thuj shefit tënd, pas nesër të jetë në zyrën time. Në Kukës. Në Kukës. Zyrë do në thaj, unë dam, unë i ka drejt padeshit, u jezës, dobërdolit, Markovqës, sepse kishëm të tyrat e mija. Kuptohet në atë kohë unë kisha djem të mrekullushëm që vepronin, të kun njerëzit kanë ardhur gjithmonë në përmjet linjes zekës. Dhe më thënë, i pari njeri pas zekës që ka arke unë që në 97-ën ka qëndaja, Azem Sylla, me cilin unë gjatë gjithë kohës pas të kanë pas bashkëpunim shumë të afërt, shumë të kanë shumë. Po dhe polemika keni pasë, me gjithë. Jo polemika, sa heri mi taku jemi zanë. Po, e bravo. Po unë e kam dashtë. Po, sa heri mi taku jemi grinur, jemi përleshur, dhe më thënë në mënyrën më të jashtë zakonshme. Shiko, Gjaviti dhe Azemi kanë përbër një komandant të shkëlqyer. Të dy bashkë. Njëra ta nuk i kanë thënë, nuk ja kanë thënë një fjalë të keqe, asë nuk ja kanë këthu kur shpinë në njëri tjetërit. Ka qenë gjysë me njëri tjetërit, në atë kotë luftës, se si janë sot se di. Fjallë vjenë, Gjaviti me një menqërit dhe vizion të shkëlqyer. Me një qëtësi absolut. Me një qëtësi apostolike, po. Në më thënë. Me një vendosëmëri të pakthyeshme. Ne... Me një dinamizm që ditë shumë që atë ditë që ti mbushë e mendja Gjaviti që kënë të hynë në zyrtë Clintonit, aj, se dikush kujtonë se Gjaviti ka nëjtë Tiranë. E di aj ku ka nëjtë. Unë di pak ku ka nëjtë. Kupton? Po di më shumë sa ata që thonë ka nëjtë Tiranë. Dhe ajo, reptësia e Azemit. Kur e shoh sot bile mua më duket i tjetërsuar, kur e shoh të qetë që shkon, më duket krejt tjetër njerëj. Një njerëj shumë i rrept, shumë i prerë.
shumë dinamik, i pandalur, as natë as ditë, njeri që harron të të flinte, harron të të hande, dhe që i kryen të detyrat me përkushtim, dhe që i dikton të të tjetë, i shumë autoritar. Askush nuk guxon të dëgjon të deri në fund urdhrin e Azemit. Të gjithë vraponin për të zbatuar. Sot më duket shumë gjëra të interesante kur i dëgjoj. Pra këta të dy, në këtë mënyrë, po kishte edhe një gjë. Zeka ishte më i ëmbël në komunikim. Azemi ishte më mos besus. Nështë nuk të besohet ty, por Azemi ka punuar me mua që nga vitin 97, dhe të pak të ndenjë korrik 98 sa nuk më ka besuar. Unë e shifshëm që ajë nuk më beson. Dhe vazhdojshim punimin, punë tona për të kryrës të cilë i detyrën e vetë. Dhe unë e dishim që ajë nuk më beson. Mi gjatë unë vazhdojshim punën, sepse nuk ishëm duke punuar për Azemin, unë ishëm të kryrë detyrën time, që ndjeshëm se e kam për detyrë të kryrë. Por, dhe më thonë, asë njëherë edhe me që e dishëm se së më beson, asë njëherë nuk e kam quajtë një njerit larkë, dhe kam quajtë si një vla, si një shok, si një njerit të shenjt, dhe më thonë, të pasvëndësushëm për atë kohë. Edhe Ahmet Krasniqi mbas dy ditëve... Të vim, jo më falë, dhe në këtë kuadër, pas dajes të kun kanë ardhur Skënder Çeku, një njeri jashtëzakonshëm, që tashmë është dëshmorja dhëut, e kam dashur jashtëmase, e që shumë i mirë, shumë i thellë, edhe ai ka qenë shumë vizionar, një njeri qetë, njeri që donte t'i merrte gjithë njerëzit nën sqetull, me pas mundësi gjithë donte t'i kishte nën sqetull, gjithë t'i kishte në gjoksin e vetë, aq i mirë ishte ai. Dhe bashkë me të kanë ardhur Nasim Haradinaj, dhe Besniku, që unë gjithmonë e kam njohur Besnik dhe aje e vlen t'i thrasën për herë Besnik, sepse vërtet është djali është zakonshëm ky Hysen Dreshaj. Dhe unë duket si me kon të e fyrë kur detyrojmë të thrasë Hysen, se më duket si ku po e denigroj. Këta ishin të tre djemë që ishin caktuar nga Zeka për që më pranë meje në momentet e para, që nga 97 në proces. Shtu dhe ata, kanë qenë në atë kohë kur shumë kush, po gjithë kush nuk e dinte se cila ishte veprimtaria ime në marrëdhënie me Ushtrinë Shëndetësore të Kosovës, ishin 75 persona. Që e dinin, se unë jam pjesë e tyre dhe ata vepronin bashkë me mua, me Skënderin, me Nasimin, me Besnikun, ne kemi bredhur gjithë malet e malësisë në komë. Në rritë edhe mjekra, pas britur në rrugë, në kom, duke u fshehur për njerëz, dhe unë me gjithë se isha funksionar, duke u fshehur, se nuk duhet ta dinte dikush se isha ndiku, bashkë me këta djemë. A më kupton? Ato situata ishin atëherë, sot bëjmë mua betë komod këtu në këtë studion tënde, por ajo kohë ishte ashtu. Mirë, që të... Ta tregova këte për të thënë që në atë periud kohë, unë kisha këtë lloj baze, këtë lloj bazamenti, të më thënë, ku mbështetësha, kisha këtë djemë që pastaj depërtonin në linjat e tjera. Bashkë me ta, kanë vepruar të tjerë që i dinë ata mirë se si. Ta thash që kjo ishte gjendja në atë kohë dhe... Ti u ktheve... Në këtë moment, pas si u ktheva, o mas i bëra inspektimin për katës... Në bas dy ditëve. Të pas nesërmën, isha në zyrën. Po. Më lajmërojnë sot në port ka ardhë Ministri i Mbrojtjes i Republikës së Kosovës. Futë një brënda. E morën e stollën, vjen, në burë i gjatë, i mpreftë, i pak mustashe, pak e thinjur. U takua, mirë se vjenë zotë i ministrë, mirë se gjeta, u ullëm, si e si shkonë, urdërojë thashë. Do isha të di objektin e ardhjes të tija. Jo, tha, urdhëroni ju, zoti general, tha, më keni kërkuar, kam ardhur. A, i thash, ti e shefi ati atje, ha? Tha, po, unë jam shefi ati. E, po, mirë, pra. Edhe, kemi biseduar me Ahmetin. Dhe gjithë të them një opinion. Për mua, Ahmeti ishte njeri mirë.
E donë të adheun, donë të lufton të për adheun e tja. Po ishte në presion. Në mendoj që ishte në presion, edhe në presion, në gjitha planet ishte në presion. Mendoj se Ahmeti kishte, duke qenë oficer, karriere, i mësuar në ushtëri, kishte mënin të ndërton të një strukturë ushtarake institucionale. Dhe kam kriju e idejnë që në atë kohë, që tehu i lëvizjes Ahmetit ishte Ibrahim Rugova. Dhe më thonë, këtej e mbante drejtimin, për arsye se panvarsisht nga lidhjet, se ishte ministrë në qeverinë e Bujar Bukoshit, mendoj që ata kanë pas marrëdhënë shumë të këqija me Bujar Bukoshin. Shumë të këqija. A mendon, apo ke ndonjë argument? Shiko, të një problem, është pak problem. Sepse, unë kam biseduar shumë dhe kam nëjë shumë herë Ahmet Krasniqin. Por, këthem sot unë, Ahmeti më ka thonë, Ahmeti është në varë. Dhe nuk vjen do të me thonë, po ja kam thonë ku dusiut këto fjallë. Mirë, vetëm ma... A, më falë. Nëse ka burni, në disa momente, për disa fjalë, mund të ka dëshmitar. Kush për shembull? Agim Mehmeti? Ashtë dëshmitar Agim Mehmeti, duket nga Batusha. Po, në Zvicër. Jo nga Batusha, po nga Botusha, se Agimi ma ka korrigju këtë, kur i kam thënë ti nga Batusha, tha jo nga Batusha, po nga Botusha. Ndo. Me O, jo po. Me A. Qështu edhe katu me tempja, bojnë herë o brinjë herë a brinjë. Njëmje, unë e kam fiksuar këtë Agim Mehmeti, ishte zëvëns ministri mbrojtjes. Po, edhe ka qënë po thuj se non stop me Ahmetin. Mendoj, nuk duat marë përgjithsi për tënë gjithmonë, por në shumë raste po, ka qënë prezent kur është biseduar me mua. Ju kur e keni taku, ka qënë? Nuk them në gjitha raste, do më thonë, në mjaftë raste ka qënë. Po. Ka pasë raste, ka qënë Halil Bica, ishte shefi shtabit përgjithshëm të me Ahmetin. Halili bile jo vetëm aty, po Halili më ka ardhur dhe ke shtëpi, ja ka ardhur, ka marrë shumë, sa herë ka dhënë shefi, sa herë ka kërkuar Ahmeti. Ka qenë edhe Ahmet Alushani. Ahmet Alushani më vonë, por edhe Ahmeti ka momente që ka qenë, edhe Fuadi ka momente që ka qenë, në Ramishi, pra janë këto të katër njerës, që po të duan, mund të sqarojnë shumë probleme. Po unë mendoj se ky blok në 90-të në Ahmet Krasniqit ka pas shumë konflikt me Bujar Bukoshin. Mendoj që konflikte kanë qenë konflikte burimesh financiare, për arsye se duke i sigur, si mas bisedave që bëheshin, burimesh financiare kërkohet të jepeshin me kushte, kushtet ronda, që nuk e di se sa peshonin në ta kushtet, por që unë nuk duhet merë me këpun, sepse kam një problem timin unë me këtë struktura, me këtë struktura dhe me Bujarin personalisht. Do të pjesë më vonë. Do t'ja u them më vonë. Jo, do t'ja u them më vonë. Por, opinioni im është që Ahmeti ka qenë në linjë me Ibrahim Rugovën. Ndërsa, ka në të krejtë e kundërta, pas vrasjes së Ahmetit dhe ardhjes në detyrë të Halil Bicës. Halil Bica ka qenë në linjë me Bujar Bukoshin. Dhe ka qenë kundërshtar absolut, bile shumë fyës, nda Ibrahim Rugovës. Unë bile kam një dy revista, se kanë pasbotu një revista, ta masi erdhe i Halili në detyrë. Revista ushtarake që... Revista ushtarake, po e këtyre... Në Laprak që botohej. Nuk e di ku është botohej, po unë i disponoj dy numërat atyre revistave. Shtabi Farkut. Dhe s'lën gjë pa thonë për Ibrahimin. Në mënë kur ata e konsiderojnë edhe sot për fletë dikush që thotë ka qenë komandanti përgjithshëm. Si mund të shahat komandanti përgjithshëm në e të thorë 99 fjallë në revistë në ushtarake të forcëve të armatosura? Kjo më bënd të kuptoj mua që ishin ndërtuar shumë mirë mardhënjën pasaj me kryeministrin dhe ishin prishur mardhënjën me presidentin. Që ka letë kuptohet më tutje, si që dhe dëgjohem, që mardhënjët president kryeministrë kanë qenë mardhënjë shumë të përplasura ose mund të themi s'ka pasur fare mardhënjë. A do na premtosh që do na i gjesh të revista për hirë të vërtetësis kështu? Shiko, atë revista unë i kam cituar me shumë korektësi, se unë kam një libër të pabotuar, të përfunduar, për të pabotuar, për mardhënjët e mija me strukturat e Bujar Bukoshit.
që e ka marrë titullin pranë dhe largë luftës. Se ishin shumë pranë, për mbetë shumë largë, në kupton? Dhe aty i kam cituar për të arsyetuar këto që po bisedoj. Por pa tjetër që t'i jap t'i shohësh, sepse pas ta i dua unë ata pranë. Në regull, edhe mund t'i citojmë në emision për hirë të saktësisë kështu, sidomos ajo pjesa se tash kë krah shumë po thirrën emrin e Ibrahim Rugoves, ndërkohë që dihet që ne dim kemi 1 milion fakte, unë, te, plot të tjerë, që kanë qenë kundërshtarët më të mëdhajt Ibrahim Rugoves. Jo, unë nuk po them kanë qenë, unë bi revistë në lexoj e ty, dhe qërë konkluzion vetë, nuk më intereson mua. Bilata revista pa tjetër që duhet tjene dhe në bibliotekë, mund tjene dhe në bibliotekë në Prishtinës, në është ka në ardhura. Si përfundut bisedën me Ahmet Krasniqin atë ditë në zyre, për çka u morët vesh? Me Ahmet Krasniqin u morën vesh kështu, si profesionist. A lejohet të kryon dy ushtrinë në Kosovë? A është funksionale një veprimtari e tillë? Jo, joja e fort nga të dy. A duhet ne ta shfrytëzojmë edhe fondin e qeverisë për të stërvitur njerëz që të shkojnë në luftë? Po, poja e fort nga të dy. Atëherë, zoti ministër, në marrëveshje me mua, të jap hapësirë të kryosh sa reparte të dush në zonën e divizionit tim, të stërvisësh sa ushtarë të dush, por, në momenti që mbaron stërvitja, këto ushtarë dhe t'ja nisim shtabit përgjithshëm në Kosovë. Edhe këtu ka qenë po e fort nga të dy. Më kupton? Në më thonë, është kjo një marrëveshje e plotë. Në këtë atë ditë është caktuar edhe pranimi i repartit në Kolç, ka qenë një repart në Kolç, edhe pranimi i repartit në Kalimash. Sepse që një karadak, nuk e di e kishte karadak, unë e pata inspektuar atë, që vendose të ura drinit zi, si për të bërë reklama, kupton që jemi edhe ne këtu, nuk e shaja djalin, a kupton, djali mirë ishte ai, në shtak ishte qef me luftu, nuk e di, kishte një 35 ushtarë, aty ke ura drinit bardh, ku shkon rruga për në Krum. Por unë i thashë Ahmetit ma hiqë urgent për këtë karadakun për këtu, pas të patar një Armando, nuk e di se si e patemi në vërtet, dhe bile unë e kam kërkuar këtë Armando dhe s'po e gjej do të dhe sot e kësaj dite se nuk e di ku është. Këm pas shumë dëshirë, ta njohë, ta takoj edhe njëherë, sepse ai pati pak konflikt me Halil Bicën në vitin 90, në janar vitin 99, kur në liroj një repart në Kalimashit për të stërvitur trupat, dhe nga konflikti me Halilin unë detyruar të largohet nga Shqipëria fare, ai. U kthye pastaj në kuadër të zbatimit të thirrjes shtabit përgjithshëm për mobilizimin e përgjithshëm në mars 99-s, edhe ishte i ngranuar në luftë, por prej asaj kohe tani nuk e shoh më, nuk e di ku është. E kam kërkuar vazhdimisht vëllai, ishte që për mua që djalë e mirë. Nuk e di se ç'mund mendoj njëri apo dikush, por që ai deshi të bëhej me ne, na liroi repartin me gjithçka kishte. Në magazin se duhet me hangër njerëzit, me krevate për të fjetur, me poligone, me bazë materiale, me gjithë, e liroj reparti. Godina ishte e imja, kupton, por ishte dhënë që Ahmet Krasniqit në qëshor 98-ës, dhe do duhet që të shfrytëzohej, sepse erdhi ke unë plaku, Gjeladini, dhe ta kemi një 76 ushtarë, në moment që në ka ngellë në rrugë, ku t'i fusim t'i stërvisim. Unë nuk isha më asë një mundësi strehimi, vetëm që se do ngrinim fushim. Fushime nuk ishim dëshirë shumë me ngritur ne. I vendosim në përkazerma edhe të dëmtuar, apo jo në përfqatra, sepse është më vështirë të mbash fushimin për një fatë pacaktuar. Ne nuk e dijim ku do përfundoj lufta, që hajtë po e ngrem një javë, një muaj, tre muaj, edhe pas taj do t'i heqim. Kjo ishte diçka e përhershme. Atër e thirëm këta Armando, në i thamë, meri këta ushtarës të rvidje dhe t'i qëmë në front. Era d'akord. Në momentin që ne quam ushtarët atje, atë thirrë Halil Bica në Tiranë, u konfliktuan dhe djali u detyruar të largohet nga Shqipëria. A më kupton? Vetëm në diçka është e çuditshme tash te personazhi Halil Bicës. Në librin e Bedri Islamit bashkëbisedë me Ibrahim Kelmendin, del gjithmonë sipas Ibrahim Kelmendit se Halil Bicën e kishte dërguar në shtab
të Farkut, zbashku me Xhaferi Jasharin dhe disa të tjerë, Ibrahim Kelmendi ose Nik Rah i Lypykës, i beson të kësaj teorie, këti spekulimi? Sinqerisht, unë kam parasysh, se ta po na përzihen pak këto mendime tani dhe dalin nështa një problem del për para, një problemi që ka ndodhë më herët, por... Me qënë se jemi të Halil Bica. Por pikisht se ne duhet të vim ke Halil Bica, pa tjetër, por duhet të vim ke Halil Bica kur ai bëhet minister i mbrojtjes. Ne shkojmë me radhë, harrojmë për një moment këte. Ju takut prap me Ahmet Krasniqin në Tiranë. Shiko, me Ahmet Krasniqin unë takut shumë herë. Tani unë nuk di caktoj, kem takut 5 herë apo 6 herë. Unë di momentet kyqe. Unë i kisha thënë Ahmetit që ti duhet bësh mos të bashkohesh me Zekën. Domethënë, kur thësha unë ti Ahmet duhet bashkosh me Zekën, personifikoheshin këta dy individ. O që këja dhe Farku. Që bënin dy struktura, ta më kupton. Po. Dhe kjo ishte kushti që unë i kërkoshe më njërë vazhdojshme Ahmetit. Kuptohet, ja kërkoshe me dhe Zekës, po Zeka e dinja që e ka këtë dëshirë, ta më kupton. Zeka kishte këtë dëshirë, kishte këtë alternativë të dëshirushme shumë për të realizuar, sepse ai donte unifikim të forcave dhe strukturave. Nuk mund pranonte ai që të kishte në përkom njerëz që ti vinin stërkom sasaj. Plus nga arkesës duhet të përballonte edhe stërkom sasaj. Kurse, më falë, kështu që kemi biseduar, unë kam shkuar, më ka ardhe, më ka marrë Halil Bica bile, e më ka shuar të zyrat, kërë kanë pas këta në heri, kanë pas zyrat diku, të qyteti studentit, rruga Elbasanit. Nuk e di, ta më rruga për Elbasan. Po e di që më kanë zbritu nga makina dhe më kanë ullu në një rrugë poshtë, kështu më kanë futë mërën atje, të Ahmeti. Aty kam njohur edhe këtë Agim Mehmetin, në atë moment. Bile nga i takim kam një kujtim, një dëlbit vogël, që më ka falë Ahmeti në atë moment. E kam edhe sot atë kujtimin e Ahmet Krasniqit. I dërbit vogël që ma dhe aty në zyrë, nuk është funksionale, si nuk e di, nuk e kam përdojrë asë një herë, me një ashtu. Edhe, jemi takuar aty, kemi biseduar për shumë gjëra, pas ta jam takuar për sëri me Ahmetin, dhe herë e fundit që unë jem takuar me Ahmetin, është 14 shtatori i vitit 1998. Bila ditë, me lajmë ka ndodhur një incident që mua më krijon një situatë. Të lutem, atë ditë është bë varrimi i Azem Hajdarit në Tiranë. Atë ditë... Ka qenë po tuj se gjendje lufte. Ka qenë gjendje lufte në Tiranë. Po. Dhe pikisht atë ditë, Ahmet Krasniqi ka qenë zyrën time, bashkë me Ahmet Alushanin. Të dy bashkë. Ahmeti është dëshmitar i gjithë asaj zhvillimeve të asaj dite në mes nesh. Atë ditë mua më ka thënë Ahmet Krasniqi që do të vi me Zekën të këti brënda datës 30 shtator. Unë nuk zova shumë, bile e kam përqafuar të një Ahmet Alushanin, sepse u gëzova që ai do vinte. Pasi tendenca Ahmetit ishte për të shkuar edhe vetë personalisht në Kosovë, në 7%. Pak të në mërdojnët me mua. Tani unë nuk mund të letëzoj brëna asaj, unë letëzoj që kanë thjerë kjo. Më kuptonë. Dhe më këzoj shumë kjo. Atë ditë kemi ne gjithë ditë në bashkë. Po atë ditë kishte ndodhë një incident. Për këte desha me të pytë marja e revoljes është spekulu shumë. Në media. Atë ditë ka ndodhë një incident. Të ure drejnit zi ka qenë posë bloku policisë, dihet e. Po. Duka ardhur makina me Ahmet Krasniqin, me gjithë shoqërusat e vetë, me Ahmet Alushanin dhe Fuad Ramiqi. Kur kanë... Policia i ka kontroluar rutinë, se nuk e dinte kush ishte Ahmeti, a më kuptonë? Sigurisht. I ka kontroluar, ka bërë kontrolën rutinë dhe i kanë gjetë Ahmetit pistolet. Të tjerëve jo, nuk kanë gjetë armë, Ahmeti i kanë gjetë pistolet. Dhe kërë i kanë gjetë pistolet, mi kanë thënë, ti duhet vishë komisariat. Sepse të gjetë armë. Regullë, sigurisht. Po, ndërhyn Fuad Ramiqi. Dhe më thënë, si pas shpjegimeve që u informova, unë më vonë, kjo ka ndodhur, ndoshta, nuk e di, mas jash vërë Ahmeti, kjo informacion.
Ndërim në fatë Ramiqe dhe i thotë, a ka mundësi policve? Quajni se ma gjetët armën mua dhe më merrni mua në komisariat, mos e merrni këtë se kjo është shefi ime, është turp të vinë komisariat. Policë thonë, po, dakord. Dhe më në fatë në mbyllin në komisariat. Ameti me gjitha me Talushanin vjen në drejtimin e zyrës time dhe gjatë rrugës u paska thonë Ahmet Alushanit, Ahmet Alushan, se tjetë nuk të koshim, mu se tjetë rrinë për jashtë. Ta e vetë me Ahmetin, edhe me në të ta shëqërës atë të qatë ishta ishin në borë. I paska thonë Ahmetit që mos i thoni generalit për incidenti që në ndodhi, kam jaf punë të veta, mos të ngarkojme dhe me budalishtet të tila. Sa ta të këshin tërguar atë ditë, kështë të gjithur problemi shumë letë, kështë arë vetë, shefi komisariati, e kështë e punë pistolet, e kështë e kërguar dhe falje. Se nuk kështë pse ne me denigru një ministrë të mbrojtjes të Republikës Kosovës, përmvarësisht sa funksional ishte. Kështë e një emër dhe, përdej sa ishte i Kosovës, ne duhet të respektojmë dhe të nderonim. Ky ka qenë parimi, jo vetëm imi, i gjithë funksionarëve, përmvarësisht nga kapacitetet dhe mundësit për të ndihmuar, apo për të mos ndihmuar luftën, apo dikën tjetër. Kështë që dyshoja unë këtë punë, por ai duke dashtë të më favorizoj mua, nuk i lejoj që ta bëjnë prezent momentin. Kemi një qëtë ditë në bashkë, kemi biseduar për gjëra nga më të ndryshmet. Për gjëra nga më të ndryshmet, edhe për fuqizimin e luftës, edhe për mënyrën, edhe për mundësit, edhe për gjitha gjërat e tjera. Normal, edhe për shqetësimin, sepse kishim televizorin për para dhe ishim të parë se çfarë ndodhë në Tiranë. Në Tiranë. Edhe ato e kishim në mënyrë të vazhdushme prezent. Bila ditë ka ndodhur një farë incidentin mes meja dhe ati, sepse duke dhënë lajme televizori, jep një burr, një djalë të ri, një rrës 25-30 vjeqar, të rëzduar në port në shpis, të vrarë, për mbys, po vetëm në breg banjë. Në lakuris, vetëm në breg banjë. Ato të në lajme. Dhe Ameti ishte indjeshëm, Ameti, shumë indjeshëm, Ameti. Shiko që kanë bërë maskanajnë ta. I thash, dëgjo, Ahmet, të tillë të nduat isho gjithë kështu. General, se fletë kështu, si më s'fletë, po ajo është djaliri. Pse e pretë Serbin në kërvat të gruas? Serbi pritë të të rëshem, a e mdorë. Si ta presë në kërvat të gruas, që është të abonaj? Të tillë të nduat gjithë kështu, Ahmet. Jo, general, Ahmet ju të rëndit jashtë mase, sepse i erdi që di mënyra e të shprehurit të tema. Më kuptonë, apoj. Në mund që një farë incidenti, po jo për qef mbeti, ajo në e problem kështu për tu. Dhe e përcola, me sa di unë atë natë ka fjetë në Kolsh, nuk e di. Pas taj se në cilën rrugë ka shku, a ka shku nga Beramcorri, në Papaja, a ka shkuar direkt për Tiranë, nuk e kam verifikuar. Më vonë, kër u vra Ameti, doli qështja e Revoles. Po. Kër doli qështja e Revoles, shumë është spekulim me atë rëndë. Ahmeti, po më duket Ahmet Alushani, më të regon që kështu nga ka ndodhë dhe Fuadi, ka qenë në biru të ditë që kemi ardhur të këti. Si more, po, atë e kam thirë unë një oficer policia që ishte djali i Joni, që ishte i luftës, që ishte shefi krim e vatje. Nuk përja the me mërinë, sepse është në dëtyre dhe sot edhe s'dua të bëj, nështa, duam t'i bëjmë mire e i bëjmë keqë. E kam thirë, i kam thonë, djallë, që është puna? Po, ka ndodhë. Mirë, të shko merë pistoletën dhe birë ma këtu. Se duhet ta kemë këtu. Më thonë, nuk e kemi. Si nuk e keni? Ka ardhe e ka marë bashkëshorti Ahmet Kresniqit. Bashkëshorti Ahmetit? Tha po, ka ardhe e ka marë një flokë bardhë. Unë kam këtu kryet nga këj Alushani. Ai kam bledh tyrën në kuptimin që mos u merr me këtë punë. Unë se ngatrova me këtë punë, por më vonë mësova që e shoh që Ahmet Krasniqi nuk ishte flokbardh. Dhe unë nuk e di kush ka qenë flokbardha. Domethënë, kam marr pistoletën duke paraqitur si bashkëshorti Ahmet Krasniqit. Por atë kam marr në komisariatin e Kukësit. Jo në Tiranë, si spekuluat, ja kanë marrë shikësit në Tiranë, komisariat. Kjo është spekulu shumë, sa është thonë që e kanë qarmatos shiku, para se ta vrisnin, ja morën në Revolën. E kupton, është krejt sporadik, do më thënë, ka ndodhër krejt rastësisht të post-bloku i drinit zi, para se me hinë kukës të artë ka unë. Po tash po del krejt që Revolja ka qenë kukës dhe Revolja në ka morë dikush
krejt me emër thallës, duke u paraqitur. Flokbardh, e njohin atë Flokbardhën ata, e njeh dhamë ta Lushan edhe ky Halil Bicaj. Halil Bicaj, po, po. Por edhe ai Fuad Ramiq, mund ta njohin edhe shumë të tjerë, Ramabaja, kush janë ata të tjerë. Çudia është se tash del për shembull Ibrahim Kelmendi thotë se Ahmet Krasniqin e ka vrarë një ushtari të Ajrzemës në Tiranë. Çudi, nga barcoletat më të çuditshme që janë dëgju rreth vrasjes të Ahmet Krasniqit. Ahmeti ka bërë gabime. Do të dish. Realisht Ahmeti ka bërë gabime. Çfarë kuptimi? Në kuptimin që me datën 16 shtator është intervistuar Tahir Zema nga televizioni që jep të lajmet për Kosovën. Po, po. Është intervistuar Tahir Zema. Është në emision. Kush bën në arkiv e gjen? Do ta gjejm në arkiv, po me 16 shtator. Me 16 shtator. Është intervistuar Tahir Zema duke raportuar nga fronti i luftës. Po luftojmë, i kemi vënë përpara, i kemi bërë, i kemi kthyer etj. Dhe me datën 17 shtator, po në lajmet e televizionit për Kosovën, Ahmet Krasniqi dekoron Tahir Zemën. Unë e shohën kukë dhe unë lutrunt. Ky i frontit djem Kosovë, dekorohet sot në Tiranë, si ka mundësi? Do me thënë intervista ishte dhënë në zyrat e Tiranës, nuk ishte dhënë në frontit e Kosovës. Edhe dekorimi ka ndodhë mrena teritorit Shqipërisë. Por, s'ka rëndësi ku ndodhi. Jo, ka rëndësi. Jo, shiko, të lutem, nuk më interesojnë këto mua, jam kaq formale, kur vje puna për ta analizuar situatën, sa nuk më interesojnë fare. Të marrë 30 dekoratat ja kështë vënd. Jo, po mendoj ka rëndësi teritori. Me qëfar fantazi e raporton si kur jam në front dhe dekorosh në Tiranë, o zëtëni. Ka shmashtrim monstruos. Ahmetit, ja, a i ka vdekur, mund se a bëj halal të veprim. Se kam qujtë kur am, atë mirë, po nuk kam patur kohë ti kërkoj logarise, mas ka të di që vdishaj. Mm-hmm. Për ti thëmë pëse e bërë këtë veprim, pëse e rënë kurs. Unë të animaj, një shemë veprimtarin e Tahir Zemës. I dishem edhe dorëzim në armëve, i dishem edhe spitalin ushtarak që u tha, ushtarve, mos i merë lini këta se merë të kërshi kush, se nga të kush këta të plagosur, dhe e rëzër të i lynë luftar me benzin e i dojën e i bën shkrum. E din luftar që kanë, njerëzit që kanë qenë me ta që u ka thonë, lëshon armë të një në kufi, se nuk ka ma u që ka, i ka të tëru luftar të i fugjën armë, mos i marë me vete, të një unë ma e njifëshëm të ahirin, e dishem se cilën është vizioni dhe cilën është drejtimi i këti njerë ju. Ishëm i sëqaruar më tashmë. Atëre, duke patur këtë sëqarim. Unë e dëgjoj që a jep intervjist që po lufton në front, dhe e shikoj duke u dekuruar në Tiranë, kjo mund ndodhët një njeri në dy vendet njët në kohë? Kjo së mund ndodhë kur? Pra nej, këto ishë janë gabime. Unë thash, s'kam pas kohë mo me kontaktu Mahmetin me i thonë pëse e bërë këtë veprim. Por që realisht, nështë Ibrahim Kelmendi e di këtë punë. Nështë e di. Nuk duhet të paraqykosh. Nështë e di. Nështë e njëh njëri unë që ka vrarë. Kjo është problemi Ibrahimit me ata, se Ibrahimi ka bërë edhe të tjera nuk... Me Ibrahimi nuk kam tjetër gjë për të diskutuar, për biseduar. Të ndalujmë të Ahmeti. I falë. Të cili Ahmet? Ahmet Krasniqi, për një moment. Dishëm të bëj pytje, me të përkujtu diçka. Kur kemi fol bashkë, unë kam një shprehje që tham gjithmonë kur kemi fol bashkë, arsyeja kësaj është se shumë kolegëve të mi u them që nuk mund zhvillosh një intervistë me një person, kushdo qoftë ai, pa u taku disa herë, pa lexu për te, edhe pastaj pa i thonë që kur kemi fol bashkë, se kur kemi fol bashkë, s'kemi fol për futboll, po për temën që po e zhvillojmë. Ju më keni thonë që Ahmet Krasniqi erdhi te unë dhe më tha, "General, ne kemi porosit armë moderne, ne do sjellim armë me aeroplana." A jo, s'kam thënë kështu. Hmm? Jo, s'kam thënë kështu. Jo. Kush t'ka thonë? Është diçka tjetër kjo. Për aeroportin e Kukësit. Të lutem ta mbaroj këtë çështje e Ahmetit. Ta them edhe atë. Okej. Ahmet Krasniqi tashmë u vra. Po. Unë kam ndjerë dhimbje, po edhe shqetsim. Uhum. Pse shqetsim? Kush do jetë vend ti? Si do merë vesh me ta? Nga do vi aji? Qëfar koncepti ka?
Qar vizioni ka? Qar drejtimi do marë? Dhe kur unë në ditë e para të torit u informova që detyrën e mori Alil Bica u gëzova shumë. Gëzova se ishte një person që unë njëfshem. Dhe aj, Alili kishte një shprehje. Sa herë takoj me mua, i thoshim, ha Alil, që po boni? Thoshte, general, Baca e cën javash. Ahmetit i thoshte Baca. Pa. Dhe tani unë më mbetin kujtes kjo e Halilit, Baca e cën javash. Kur u bë Halili, unë nuk zova shumë, se tani vërtet kisha këtë Baca e cën javash. Unë ngrita shkova në Tiranë, tani më Halili e kishte zyrën, kishte pasikur nga atje ku kishte qenë, ku kishte qenë unë me Ahmetin dhe kishte zbritur në Laprak, kishte një godinë. Alamet godinë, po. Një godinë madhe kishte atje. Unë gjitha në zyrën e tje, në katë dytë atje. Edhe takova, i thash, ju morët detyrën e Ahmetit, sa po. Urime, i thash, më ke thonë që Baca esë një vashë. Baca të alëshër rrugën. A ka mundë si të ishë më shpejtë? Sa pa tjetër më shpejtë. I thash, shumë falim ndërit. E dyta, i thash, ka dy rrugë. Sa po. Njëra rrugë bjeke unë, tjetëra qënë të tajer zema. Cilë do të mbajsh që të di sotë. Absolutisht rrugën për këtë. Se shki kujdes, se me të gjithë të erëzemen me ato që ka bërë, duke bashkëpunu me ty, kemë punë edhe bashkë pastaj. Pra ne, është moment i fundit, të marrësh drejtimin nga duhet të shkosh. Absolutisht të rrugën për këtë. Nuk ka qenë vetë Mameti aty, kanë qenë edhe të zyrtarët e tjerë, le të tregojnë kush. Kush ka qenë që nuk i majmen tani, se kush kanë qenë ata. Bile tha, Tahiri tha tani, është lërguar nga Shqipëria, e s'këthet, kur më këtu, as, do meremi kur me të. Ky është problem tjetër, i thash, por, ki kujdes. Tahiri e ka konsumuar të rëtin dhe atë dheut. Mos merë rrugun për këtë Tahiri. Kur dhjo tha. Jemi në linjë bashk, i kam dëndorën, kam ikë në punëtime, dhe kam filluar të bashkëpunoj me shumë sinceritet, Mehmet Krasniqin. Për fatin e keq, a e më thoshte Baca e s'nja vash, po nëse Baca e pa të bëtë tre hapa, Ahmeti nuk bërë as një hapë. Kë Bicaj e ke fjallë? Kë Halil Bicaj. Halil Bicaj. Halili nuk bërë as një hapë. E stopoj situatën aty ku ishte. Po kush? Por Halili ka pas një gjë, i ka pas marrëdhënie shumë të mira me Bujarin. Bujar Bukoshin? Kanë qenë në linjë, në sinkron. Në shkëllqyër. Dhe pastaj kanë qenë në konflikt me Ibrahimin. Ibrahim Rogovën? Po. Në më thonë, në veri kishte me ju përmen ku shemrin. Në veri. Më kuptonë. Sepse ishin kërru këto mardhënje, sepse si duket mardhënje Bukosh Rogov ishin të përplasur edhe tani ata mbanin nga shefi. Nuk e ushqen të mirë Ahmetin Bujari, ishte me Rugovën ai Ahmeti. Bica. Ahmeti kishte, ja, Ahmet Krasniqi. Po, Ahmet Krasniqi, po. Kishte edhe një vizion më të sakt, më të qartë, Ahmet Krasniqi. Ishte më vizionar në pikë pamje ushtarake. Mirë, këtë çështë s'ma sarove çështjen e magazinave. Ka ndodhur më vonë kjo. Më vonë, okay. Kjo ka ndodhur më vonë. Shiko. Kush ta tha këtë pyetje? Kush ta bëre? Një herë tek unë një delegacion. Me një kolonel shqiptar, që quhet Ahmet Osmani. Dakor. Kolonel i liruar. Dakor. Unë kam shumë shok. Ai ka qenë drejtori i armatim municionit të ushtrisë shqiptare në vitet 92-97. Dhe ai kishte hynë në marrëdhënie në bashkëpunim me strukturat e Bukoshit. E kishin thirrur, ai ishte angrenuar, s'ka rëndësi, ai ishte një oficer shumë i mirë, mjeshtër i armëve. Dhe erdhi në bashkë me këta. Në krye të këtij delegacioni ka qenë dikush me mbiemrin Jashari, si i shkurt, si i shnosh. Nuk e fiksoj emrin, më thanë të drejtën se kush ka qenë, po e di mbiemrin Jashari. Xhafer Jashari. Nëse ka Xhafer. Pak kuçalosh. Po. Ishnosh, i mbushur. Jo i gjatë. Po.
oficer me shumë përvojë në armatën e ish Jugosllavisë, i burgosur politik. Nuk e paraqitoj fare. Po, jo, po. Unë thjesht parashtroj bisedën. Ka qenë i burgosur. Kanë ardhur tek unë grupin. Me Naim Malukun, me Fadil Demirin. I kam pritur me shumë dashuri për arsyes se pavarësisht se këto nuk e njihja, Ahmetin e kisha shok timin, unë kishim punuar bashkë 4 vjet shtatë përgjithshëm. Dhe bile kishim punuar në pozitat ai drejtor, unë specialist, do më thonë, më i lartë se ai sesa unë. Dhe ai tani vinë në zyrën tim. Ahmet Osmanin, se na janë përzi shumë Ahmeta. Jo, Ahmet Osmanin, dakor, oficerin shqiptar. Ashtë kruton ai, ashtë oficer, ai edhe sot është në Tirana, jeton në Tirana. Dakor. Ashtë i liruar, ashtë i liruar, kuptohet. Dhe kanë ardhur bashkë. Më thonë mua, kemi ardhur për një punë, general. Flisni. Sot ne na duhen ca magazina masive, sepse kemi bler materiale, armë, municione, materiale ushtarake në sasi të mëdha, dhe duam t'i sjellim, po s'kemi ku i magazinojmë, dhe duam na nimosh, ti t'na japësh informacion, se këtë në këtë zonë duam t'i kemi sa më afër kufirit, në këtë zonë duhet t'ketë magazinat të mëdha, masive, që t'na shërben ne, i marrim me qera, në nënshkruajmë kontrata ma ata që i kanë, a që i kanë, edhe ti shvizdojmë për t'i magazinuar këto malëra. Dhe unë si qisha e thesh, a janë njësur kolonat? General, në duen magazinat para prakisht. Magazinat janë gati, janë pastruara, të ruajtura, që ranë e paguajun. A janë njësur kolonat? Ta thanë jo. Jo, thanë nuk i kemi njësur, po e ardhëm për magazinat. Atëherë, njësë një shpejt kolonat. Kjo ka qenë? E para. E para. E dyta. Sot po kemi edhe një problem tjetër. Ha, të aeroplanat. Po, i sa më urlo, sa ne kemi vendosur të blejmë nga Irani ca armë shumë moderne. Po nuk duam t'i sjellim kështu për tokë. Po duam t'i sjellim direkt me pas mundësi me aeroplan direkt tek ti zbarkojmë këtu. A ka këtu vend ku mund t'ulen aeroplanat? Është ngritur aeroplani? O general, mos bësh aka, unë po them sinqerisht, aka, ora aeroport në kamune, unë jam pronar i aeroportit. Ti e ke ngritur aeroplanin, që ta bjere, materialin, magazina është, aeroporti është, nisi kolonat, ngri aeroplanin, edhe hajde, i e mirë pritur, në dispozicion që të shka. Po ti në e bërë, ta, shumë të lehtë problem, po ka që lehtë në shmërvlajnë problemi, nuk është në probleme i zdo shumë fare, është ka që lehtë, sa po ta them unë, bjeri, mjetët. Do të me kaqimi ndarne me atë Jasharin. Edhe serdhën kur as armët as aeroplanat. Serdhën kur. Do të pyes në pjesën e dytë bisedës që do e vazhdojmë pikërisht për këtë sepse Xhavit Haliti, duke qenë përfaqësues i UÇK-s në atë kohë, i kishte dhënë garancione të 100% të perëndimit vendeve perëndimore, sidomos cies amerikane, që u që kjoja kur nuk do të përzihej me vendet e blokut musliman. Nga që ishte hap nga Miloševiqi, një propagande jashtë zakonshme, se u që kjoja ishte fundamentaliste, do të kryoj një shtetë musliman e tjera tjera. Ndërko që edhe Bukoshi i ka bo akuzat e tila ndaj u që kjoz, djemve të u që kjoz. Dhe kjo që thoni ju, është shumë e vërtet, që ka pas tendenca që të blieshin arme nga Irani.
ti mba ushtrin. Dhe, për mua kjo është... Një ndarje e mire punve. Një post policor që e vendos që në përshka. Falj. Pastaj, Fatos Klosi për mua është një njëri që ka kontributet pa imaginoshme. Fatos Klosi është ndodhur atje ku ishte i nevojshëm natën, ditën, në mëngjes, në darkë, mes natë. Nuk ka qenë një njëri që statik. Nuk e dija ka pas zyra, s'ka pas zyra në atë kohë. Dhe nuk e di sa përqind kohës ja ka kushtuar luftës së Kosovës dhe sa përqind kohës ja ka kushtuar detyrës të i funksionale. Ashtu si që ka qënë Sabit Brokaj, profesori, njëri vital. Që unë mundohesha të fqihesha prej atia se e kisha ministrët mbrojtjes dhe a i mundohet në të rishë dhe mua drejt luftës se donte të isha pjesë e luftës. Më shiko qëfar... Unë mundoshe të fshieshe, se së duhet të dinë të ministri që unë kam djenia, apo një uri, apo lidhje në këtë drejtim, ndërsa ajë nga akra u vetë të ndonët më të rishtë e muaj që të ishim në rrjetët e luftës dhe të kontribonim në këtë drejtim. Për mua ishte një njëri mrekullueshëm, një njëri jashtëzakonshëm, që më vonë ajë ne u njohëm, gjatë rrugës u takuam në rrugë për të esura në nga duhej. Ashtu të njëta fjalë mund të them edhe për profesor Mejdani. Për shumë kanë, ka pas mjaftë aktivistë që ato i dinë më shumë njerëzit që kanë bashkëpunuar me ta dhe që kanë kryer detyrat me ta. Por në linjë institucionale, nuk është marrë për shembull që shiko, do të transportojmë armë, do të bëjmë, nuk është marrë kjo lojloje. Bile, u dha një detyrë ndërkombëtare Shqipërisë që të vendosen pos bloke policie në çdo vend për të penguar me çdo kurë lëvizjen e armëve drejt veriut. U vu një posblok policie dhe këura dhe drini të zinë në Kukës atje. Dhe një ditë bukur vjen kreu OSBE-s, Dane Vers, që unë ruaj konsideratet më negative për atë si njëri. Dhe më lidhemi atje në prefekturë të gjithë dhe thot... Erdhe në Kukës? Në Kukës, po erdhe për inspektim, si që vini, na kishte inspektor dhe vetë aty. Po kishte kreu OSBE-s për Shqipërinë atë kohë, që erdhe në Kosovë më vonë. Nuk e di, në masë lufte edhe në Kosovë. Thashu në ruaj konsideratat shumë të rënda, shumë negative për ta. A le tjetë burë mirë, nuk më interesa fare. Erdhin Kukës, këte i lëvizin armë, ta. Shkojnë dretë frontit armë. Jo mori, thashu unë. Se tani unë isha i që më takon të armë, se unë isha më uniformë. Jo mori, thashu ta. Po, ju e keni vërtetuar vetë, ta që lëvizin armë. Pse mërë e kemi vërtetuar? Sa po ju keni vënd post blok, ke ura atje, ta. Vetë vendosja post-blokut është të regus se këtu lëvizinarën. I thashe ju, a jeni funksionar ndërkomtar, a provokator? A njëllë, se i duke nuk ishte mësuar të fliste dikush me këta lojgjuhë. Njëllë, pa njëherë kështu, nuk kuptoj, tu e të kuptosh mirë, i thashe. Dhe për këte gjuhë, në kukës nuk bën mirë të flasësh asë njëherë, nëse do në të vishë në herë kukës. Mos në provoko. Ajo është vendosur se e keni kërkuar ju. Ne ua kemi plotësuar kërkes, një ku e keni. Dhe ata po e kërin shumë mirë detyrën dhe nuk lënë të kalojnë armë. Jo po këtë lëvizin armë. Ne nuk mund të i kontrollojmë armë që kanë katunartë dhe që e ashesin dikujt për fituar 5 lekë për të hangër bukë. Kjo është diçka tjetër. Se është ndodhë aty në përfshatra, këtë nuk mund të adimne. Në kjo ka qenë kontakti, mund të them, nështë 97, në fillimet e 98-ës, me Dane Versin që unë ruaj një konzera shumë të keqe si një provokator, si një njëri që nuk e dikujt i shërbente. Mirë, vetëm ai ka posë drejtë, se armët kanë leviz, tash jemi 12 vite në shlirim të Kosovës, ka lëzhe të vërtetën. Po jo të tregoj provokatora, kanë leviz, po kanë lëvizur sepse duhet të luftonin djemë të tje. Mirë më repartë, ai ka posë misionin e vetë. Po jo me më provoku mua, arti. Mision e vetë, që do më të mision e vetë? A i ka posë mision me të provoku ty si general edhe me të regu që ti ke vu një post blok atje, krejtë formalisht për të kamuflu, ndërkomtarët me thonë ne po bojmë të pa mundurën. Ata e kërkuan ne vumë. Mirë, dakord, ata e banin punën e vetë, vinin për të kontrolu ty dhe për të provoku, ti baje punën tane, kishe vu një post blok formalisht. Si që trajtoni ju qeshtën, është diçka tjetër. Nuk ishte formal, e posë bloku e kërën të të tyrën, pëse duhet tjetë formal, nuk e kuptoj.
General, do flasim ma vun, ju keni thyë edhe urdhrat e Tiranës. Ashtë diçka tjetër ajo. Ai kam thyë, është hesab. Jo, marrëdhënia ime me ata. Ju mos hyni në marrëdhëniet e mia me Tiranën. Marrëdhëniet e mia me Tiranën, marrëdhëniet e mia me Tiranën. Marrëdhëniet e tua me Tiranën kanë qenë okay, general, në përgjegjësinë tonë. Dhe ata të kanë dhënë një aprovim të heshtur, kështu. Se s'ke bo kokë në vetë e punë. Kam shtetë edhe Mejdani, edhe Sabiti, edhe gjithë. Ndoshta... A më gojarisht, me shkrim nuk të kanë mbështetë. Se ka qenë eron në atë ku më mbështetë gjerat me shkrim. Si që po e kërkojnë disa më trapaz tash. Ishte pak vështirë. Ha? Ishte pak vështirë. Sigurisht. Shiko, unë Shqipëria ishte vu para një presionit tjarë zakonë. Unë personalisht, i kam thonë, edhe presidentit, me donin atë ku, edhe kryeministit. Në no, bile, u bo, se bep kjo që ajta, ajnë dajmë detyrat në atë kohën që jemi takuar për të qështje. Ju kam thonë të dyve që nëse mu më linit kërë detyra aqë sa mundëm, mos më bëni pengjes as kush, kuptohet ata, shteti nuk ishte budala, që nuk kupton të se qëfar, ku isha unë, qa isha unë, qa bëja unë, me qa mërë isha unë. Kupton? Por, nëse Shqipëria rrezikohet nga një embargo, se kuptohet, një embargo për Shqipërinë do të thotë që të shkatërrojë edhe lufta në Kosovë. Nëse Shqipëria rrezikohet nga një embargo, atëherë ju mos hezitoni fare. Hajde, ndërgoni në kukës, më arrestoni mua dhe thoni, pas kemi patu një general që pas ka rebeluar, pas ka vepruar jashtë në kontrolën e shtetit, dhe ky duhet të shkojë në gjyq dhe të ekzekutohet. Nuk është ndonjë problem i madh ky. Se po humbisni 90 kg mish punë madhe. Vetëm me fol realisht, me fol realisht, fol. Ka pas bazë me të arrestu. Ka pas bazë. Dhe ta bonin. Kam qenë ndërgjeshëm, i bindur, e din ata. Ja u kam thonë, bëheni, ku të doni, vetëm të kryet detyra. Jo në gjatë luftës, me arrestu gjatë luftës, nuk ishin të drejtë. Mas luftës, dhe ta bonin. Nuk isha asnjë lloj problemi. Vetëm edhe ata, edhe profesor Mejdani, edhe profesor Sabiti, edhe Fatos Klosi, kanë qenë krenar me ty. Janë njerëz spikator për mua, kupton. Shikoni, duhet keni parasysh një gjë. Në atë periudhë, mrekullia më e madhe kombëtare shqiptare do të ishte nëse spektri politik shqiptar do të ishte unik në mbështetjet luftës shqiptare të Kosovës. Sot po flasin që gjithë pas kanë qenë me të, po në fakt nuk është e vërtet. Nuk ka qenë spektri politik unik në atë kohë për luftën shqiptare të Kosovës. Unë nuk dua të merrem me këto lloj analizash të asaj politike, sepse nuk është me vlerë. Më mirë të flasim për pjesën tonë, këtej se sa të merrem me analizën e punës të tjerëve. Sepse do të quaj kohë të humbër për momentin, për këtë emision që ju organizohet. Dakord, ma vonë e kuptut që ekzistonin dy krahë luftës. Ja u krijua, publikisht. Në Bujar Bukoshi deklaroi forcat e armatosura të Republikës Kosovës. Që quhet FARC. Po. Dhe realisht, tani nuk e di si veprohet sot, po në atë kohë, mas si e krijoi, publikisht Bujari prapë demantoi. Jo, ta unë nuk krijoj dy ushtri, ta. Ata janë pjesë e ushtrisë qendrore të Kosovës. Vete ka demantu Bujari në atë kohë. A e demantoj mediatikisht apo publikisht, po kur praktikisht? Pse kur praktikisht? Po kur praktikisht për arsye se ai krijoi një shtab përgjithshëm dhe një ministri mbrojtje në Tiranë. Tentoj të krijoj struktura ushtarake, nuk e din qëfar forme duke i grumulluar njerëzit, bile ai arriti të fusë edhe në Kosovë një strukturë, që unë s'kam qenë kundër asaj strukture. Nuk kam pas asgjë kundër. Do të fuqizohen njerëzit në Kosovë, do të futeshin, të luftonin. Ata erdhën u ingranuan në zonën operative të Dukagjinit. Një si me 100 veta, 120 veta sa pati me Tahir Zeman si drejtues. Por nuk ka rëndësi. Praktikisht në momentet e para unë nuk i kam pritur këta struktura, sepse kam menduar që këta janë një linjë që po krijon një ushtri paralele me ushtrinë qendrore të Kosovës, dhe që dy ushtri në Kosovë nuk duhet vepronin, sepse kam parasysh, ku veprojnë dy ushtri, ata luftojnë kundër njëra tjetrës, e harrojnë armikun më. Ndaj, kjo do të ishte fatkeqësia më e madhe nëse në Kosovë do të ndodhte kjo lloj praktike. Dhe
Dhe ju mu për këte jeni taku me Ahmet Krasniqi në atë ko, me Ministrin e Bukushit? Shiko, fillimisht ke unë ka nardur njerë që në pranverë, heret, në më diku nga fillim e majtë. Nuk jam gabim të them që ka ardhur si përfaqësues i kësaj linje Meriman Braha. Kemi biseduar me shumë këndshëmëri me Merimanin. Ishte shumë aktiv, shumë dinamik, me shumë përgjegjësi. Nuk bëm diferencime kjo ushtri ajo ushtri. Luftëtar të i konsideron dhe luftëtar. Dhe unë mendova se po vazhdoj kjo lloj praktike, është mirë. Mas sa po iku Merimani që lam për të takuar, po nuk e dërgoj askush ke unë më Merimani, dhe se pash më, veç kur e këm pa mas luftë Merimani në thjesht për ta respektuar dhe për ta vlerësuar. Se që nodhi pas taj mes të në unë nuk e di. Vjen të kun kë Ismet Kryziu. Po. Vjen e prita në zyrë, i pritëshem gjithëm për të pritur kush vinte. Po mas ishtë nga qëndrime që më bërë, më paracet një kartë vizit të tijen, dhe kartë vizita e kam edhe sot, jo du të akim, po e kam në bibliotekën time, kartë vizita si për të është kërëtari këshillit sigurimit komtarët Kosovës, të Republikës Kosovës. I së shore. Kërëtari këshillit sigurimit komtarët të Republikës Kosovës duhet me qenë Ibrahim Rugova, jo ti. Sa presidentim ka autorizuar mua që të jem kërëtar. Urime, i thash, ty qënë kjo personalitet i lartë. Po, tha, urdëroj, thash, pëse ke ardhur? Tha, unë kam ardhur se duat inspektoj, tha, repartet e ushtrisë qimtarët Kosovës. I thash, shumë dakot. Realisht, sa më shumë njerës të ishin të interesuar për luftën, për mua ishin të mirë sa ardhur. Pa mërësit, unë në atë kohë nuk dëshëm të bëj diferencime, sepse unë nuk mendëshëm se mund të ketë dikush, që fletë Shqipë dhe fepron Shqipë dhe mund të kundërvijet djemëve që e në luftë. Të një befasohem kërë e shose ka pasë, por atëherë së më shkon të mendja për këta. Dhe i thash po, qëfar donë? Sa duhet dikusht më orientojë, të më qojë. I thash një makinë Chevrolet me gjithë shoferin, një major në shoqërim, edhe i thash, shkoni, inspektoni, ishin një 13 repartet të ushtrisë qimtarët Kosovës në zonat herë. Shkoni inspektoni gjitha. Dhe ata vazhduan inspektimin 3 ditë. Ditën e 3 erdi ke unë kë Kryziu. Ismeti. Erdi ditën e 3 ke unë dhe hyni po shumë me nerva. I zymët, jo i qeshur, jo i gëzuar, jo që kështë parë, dihem, lufte. Urdhëroj, thash, ullë shua kështu, sikur si kalove, kesh kalova, tha. U befasova, me thënë të drejtë. Nuk e prisht një këtë loj përgjigje, mas ati shërbimi. Pse mëri, thash? Si pse, tha? Edhe më pyt, pse, tha? Shikoni, tha? Shiko ku jeton ti, tha? Në luks, tha? Djemë, tha, tje, tha, vajzat, tha, të luftës, tha? I ke vendosur në përgodina, tha, që va ke mbyll dritaret me batania, tha? Se s'ka nas dritare, tha? Lejnë aty në përrogozë, tha, me fjer, me bar, tha? Kurse ti tha jeton luks, tha. Këtu tha duhet të vinë ata. Ti për deshe shkori rrinë ato godinat që i ke vënë ata. Ata tha janë djemë dhe vasa që duhet të trajtojnë mirë, tha. Pra ne tha, ori paro godinat urgent, ose dilti për jashtë, të vinë ata këtu brënda. Edhe pastaj tha, vim ne tha, i shtrojmë ato tapetat, ato moketat, ato. Ta themë sinqerisht u befasova. Ta themë sinë që është u habita, nuk... Më i thash, apo më falen, dhe që i kam thonë. Se priti e këta, apo më falen. Më falen, i thash, që të vura në dispozicion makinën dhe majorin, tre ditë rejashtë. Për jashtë! Aju u stupua, hajte. Dili jashtë shpet, dhe kur më zgudza ma të ishtë këtu? Më thënë, aji donë të ushtri me tapeta, me moketa, me komoditeta, me... Ne kishna maksimumi 3 javë kone qëndrimit të ushtarit. Aty të qëndronë, si qëndronë, në mëson të pushkën të shkonde, se ishte të prisht shoku ati matanë. Dhe prisht të shoku, jo thjesht për të bërë shok me të, po prisht të shoku edhe për të shuar një armë, edhe për të shuar dhe fishek, edhe për të luftuar bashkë me të.
A i donë të moketa, tapeta, tjera, së që misioni kishtë nuk e diun. Por, unë u desha të mbaj këtë loj qëndrimi dhe këtë qëndrimi të të mbajnja dhe mbaj edhe sot me gjitha ta që mbajnë qëndrimet këse natyre. Kështu që, pas këti, këto janë mardhënje të... Pas këti rasti, keni shku vetë edhe i keni inspektu disa baza ushtarake dhe... Jo, unë i kam inspektu vazhdimisht bazat ushtarake. Dakord, Por, në kuadrët inspektimeve, me qënë se në Dukagjin shpërtheu konflikti, midis Tajezdemës, që do zgjidhej komandant me vota, që komandant në ushtetin nuk zgjidhej me vota. Pse? Ha? Pse? Jo, rëba, komandantët e mrohen, ka hierarkinë ushtetin, nuk... Kuka me vota, dhe dua unë ty komandant. Pashtu, pëse dua ty komandant, nuk bëjmë vetë komandant, s'ka nevojë të votoj për ty, nuk votoj për veten. Nuk ka vota në ushtetin. Bisedave që bëheshin, bunën financiare kërkohi të jepeshin me kushte, kushtet ronda, që nuk e di se sa peshonin në ta kushtet, por që unë nuk duhet merë me këtë punë, sepse kam një problem timin unë me këtë struktura, me këtë struktura dhe me bujarin personalisht. Do t'ja u them më vonë. Por, opinioni im është që Ahmeti ka qenë në linjë me Ibrahim Rugovën. Ndërsa, ka në të krejtë e kundërta, pas vrasjes së Ahmetit dhe ardhjes në detyrë të Halil Bicës. Halil Bica ka qenë në linjë me Bujar Bukoshin. Dhe ka qenë kundërshtar absolut, bile shumë fyës, nda Ibrahim Rugovës. Unë bile kam një dy revista, se kanë pasbotu një revista, ta masi erdhe i Halili në detyrë. Revista ushtarake që... Revista ushtarake, po e këtyre forcëve... Në Laprak që botohej. Nuk e di ku është botohej, po unë i disponoj dy numërat atyre revistave. Shtabi Farkut. Dhe s'lën gjë pa thonë për Ibrahimin. Në mënë kur ata e konsiderojnë edhe sot për fletë dykur që thotë ka qenë komandanti përgjithshëm. Si mund të shahat komandanti përgjithshëm në e të thorë 99 fjallë në revistë në ushtarake të forcëve të armatosura? Kjo më bënd të kuptoj mua që ishin ndërtuar shumë mirë mardhënjën pasaj me kryeministrin dhe ishin prishu mardhënjën me presidentin. Qka letë kuptohet më tutje, si që dhe dëgjojmë, që mardhënjët president kryeministrë kanë qenë mardhënjë shumë të përplasura ose mund të themi s'ka pasur fare mardhënjë. A do na premtosh që do na i gjesh të revista për hir të vërtetësisë kështu? Shiko, atë revista unë i kam cituar me shumë korektësi, se unë kam një libër të pabotuar, të përfunduar, po të pabotuar, për marrëdhëniet e mia me strukturat e Bujar Bukoshit, që e ka marrë titullin pranë dhe largë luftës. Se ishin shumë pranë, po mbetë shumë largë, në kupton? Dhe... Aty i kam cituar për të arsyetuar këto që po bisedoj. Por, pa tjetër që t'i japë t'i shohësh, sepse pas të e i dua unë atë prapë. Në regull, edhe mund t'i citojmë në emision për hirë të saktësis kështu, sidomos ajo pjesa se tash kë kra shumë po thirën në emrin e Ibrahim Rugovës, ndërku që dhije që ne dim kemi 1 milion fakte unë te plot të tjerë, që kanë qenë kundërshtarët matë mëlajt Ibrahim Rugovës. Jo, unë nuk po them kanë qenë, unë bje revistë, unë lezoj e ti, dhe qërë konkluzion vetë, nuk më intereson mua. Bila ta revista pa tjetër që duhet tjene edhe në bibliotekë, mund tjene edhe në bibliotekë në Prishtinës, në është ta kanë ardhura. Si e përfundu të biseden me Ahmet Krasniqin atë ditë në zyre, për çka u morët vesh? Me Ahmet Krasniqin u morën vesh kështu, si profesionist. A lejohet të kryojnë dy ushtrinë në Kosovë? Aja është funksionale një veprimtari e tillë? Jo. Joja e fort nga të dy. A duhet ne ta shfrytëzojmë edhe fondin e qeverisë për të stërvitur njerëz që të shkojnë në luftë? Po. Poja e fort nga të dy. Atëherë, zoti ministër, në marrëveshje me mua, të japë hapsirë, të kryosh sa repartet të dush në zonën e divizionit tim, të stërvisë sa ushtarë të dush, por, në momenti që mbaron stërvitja, këto ushtarë dhe t'ja nisim shtabit përgjithshëm në Kosovë. Edhe këtu ka qenë po e fort nga të dy.
Më kupton? Do të thonë, është kjo një marrëveshje e plot. Në këtë atë ditë është caktuar edhe pranimi i repartit në Kolç, ka qenë një repart në Kolç, edhe pranimi i repartit në Kalimash. Sepse që një karadak, nuk e di e kishte karadak, unë e pata inspektuar atë, që vendoset të ura drinit zi, si për të bërë reklama, kupton që jemi edhe në këtu, nuk e shaja djalin, a kupton, djali mirë ishte aj, në shtak ishte qef me luftu, nuk e di, ishte një 35 ushtarë, aty ke ura drinit bardh, ku shkon rruga për në krumë, por unë i thasha metit ma hiqë urgent për këtë karadakun për këtu, pas të patar një Armando, nuk e di se si e patemi në vërtet, dhe bile unë e kam kërkuar këtë Armandon dhe s'po e gjej dot edhe sot e kësaj dite se nuk e di ku është. Kam pas shumë dëshirë ta njohë, ta takoj edhe një herë sepse ai pati pak konflikt me Halil Bicën në vitin 90 në janar vitin 99 kur na liroi në repartin e Kalimashit për të stërvitur trupat. Dhe nga konflikti me Halilin u detyrua të largohet nga Shqipëria fare ai. U kthye pastaj në kuadër të zbatimit të thirrjes së shtabit përgjithshëm për mobilizimin e përgjithshëm në mars 99-s, edhe ishte ingranuar në luftë, por prej asaj kohe tani nuk e shoh më, nuk e di ku është. E kam kërkuar vazhdimisht vëllai, ishte që për mua që djalë i mirë. Nuk e di se ç'mund mendoj njëri apo dikush, por që ai deshi të bëhej me ne, na liroi repartin me gjithçka kishte. Me magazin se duhet me hangër njerëzit, me krevate për të fjetur, me poligone, me bazë materiale, me gjithë. E liroj reparti, godina ishte e imja, kupton, por ishte dhënë që Ahmet Krasniqit në qëshor 98-ës, edhe do duhej që të shpizdoj, sepse erdi ke unë plaku, Gjeladini, dhe ta kemi një 76 ushtarë, në moment që në ka ngellë në rrugë, ku t'i fusim t'i stërvisim. Unë nuk isha më asë një mundësi strehimi, vetëm që se do ngrinim fushim. Fushime nuk ishim të shirë shumë me ngritur ne. I vendosim në përkazerma edhe të dëmtuar apo jo në përfqatra, sepse është më vështirë të mbash fushimin për një fatë pak caktuar. Ne nuk e dijim ku do përfundoj lufta, që hajtë po e ngrem një javë, një muaj, tre muaj, edhe pas taj do t'i heqim. Që ishte diçka e përhershme. Atër e thirëm këta Armandon, i tham, meri këta ushtarës të rvidi edhe t'i qëm në front. Era d'akord. Momentin që ne qëmë ushtarët atë, atë e thirë Halil Bica në Tiranë, u konfliktuan dhe djali u detyrua të largohet nga Shqipëria. Në më kuptonë. Vetëm, në diçka është të çuditshme tash të personazhi Halil Bicës. Në librin e Bedri Islamit, bashkë bisedim me Ibrahim Kelmendin, del gjithmonë si pas Ibrahim Kelmendit, se Halil Bicën e kishtë dërgu në shtab të Farkut, zbashku me Xhaferi Jasharin dhe disa të tjerë, Ibrahim Kelmendi ose një krah i LPK-s, i beson të kësaj teorie, këti spekulimi? Sinqerisht, unë kam parasysh, të tam po në përzihen pak këto mendimet tani dhe dalin nështë një problem del për para një problemi që ka ndodhë më herë, por... Me qënë se jemi të Halil Bica. Por pikisht se ne duhet të vim ka Halil Bica, pa tjetër, por duhet të vim ka Halil Bica kur ai bëhet minister. Minister, sigurisht. I mbrojtjes. Ne ashkojmë me radhë, harrojmë për një moment këte. Ju takut prap me Ahmet Krasniqin në Tiranë. Shiko, me Ahmet Krasniqin në takut shumë herë. Po. Të një nuk di të saktoj, jem takut 5 herë apo 6 herë. Unë di momentet kyqe. Unë i kisha thënë Ahmetit që ti duhet bësh mos të bashkosh me Zekën. Domthonë, kur thësha unë, ti Ahmet, duhet të bashkosh me Zekën, personifikoheshin këta dy individ... Që këja dhe Farku. Që bënin dy struktura, ta më kuptonë. Po. Dhe kjo ishte kushti që unë i kërkoshem në njërë vazhdojshme Ahmetit. Kuptohet, ja kërkoshem edhe Zekës, po Zeka e dinja që e ka këtë dëshirë, ta më kuptonë. Zeka kishte këtë dëshirë, kishte këtë alternativë të dëshirushme shumë për të realizuar, sepse ai donte unifikim të forcave dhe strukturave. Nuk mund pranon të ai që të kishte në përkom njerëz që ti vinin stërkom sasaj. Plus nga rkesës duhet të përbalon dhe stërkom sasaj. Mirë, kur... Kurse, më falë, kështu që kemi biseduar, unë kam shkuar, më ka ardhe, më ka marrë Halil Bica bile, e më ka shuar të zyrat, kërë kanë pas këta në heri, kanë pas zyrat diku, të qyteti studentit, rruga Elbasanit, nuk e di, rruga për Elbasan, po e di që më kanë zbritu nga makina dhe më kanë ullu në një rrugë poshë, kështu më kanë furtë mëna në atje, të Ahmeti.
Aty kam njohur edhe këtë Agim Mehmetin, në atë moment. Bile nga i takim kam një kujtim, një dylbit vogël, që më ka falë Ahmetin në atë moment. E kam edhe sot atë kujtimin e Ahmet Kresnishit. I dylbit vogël që më dha aty në zyrë. Nuk është funksionale, si nuk e dy, nuk e kam përdojrë asë një herë, me një ashtu. Edhe jemi takuar aty, kemi biseduar për shumë gjëra. Pas ta jam takuar për sëri me Ahmetin. Dhe herë fundit që unë jam takuar me Ahmetin është 14 shtatori i vitit 1998. Bila ditë, me lajmë ka ndodhur një incident që mua më krijon një situatë. Të lutem, atë ditë është bë varrimi Azem Hajdarit në Tiranë. Atë ditë ka qenë po ty se gjendje lufte. Gjendje lufte në Tiranë. Po. Dhe pikërisht atë ditë Ahmet Kresniqi ka qenë zyrën time bashkë me Ahmet Alushanin. Të dy bashkë. Ahmeti është dëshmitar i gjithë asaj zhvillimeve të asaj dite në mes nesh. Atë ditë mua më ka thënë Ahmet Kresniqi që do të vi me zekën të këti brënda datës 30 shtator. Unë nuk sova shumë, bile e kam përqafuar të të njame të Alushanin, sepse u gëzova që ajdo vinte. Pasi tendenca Ahmetit ishte për të shkuar edhe vetë personalisht në Kosovë, në shtabë përgjithshëm. Pak të në mërdojnët me mua. Tani unë nuk mund të letëzoj brëna asaj, unë letëzoj që kanë thjerë kjo. Më kupton. Dhe më gëzoj shumë kjo. Atë ditë kemi ne gjithë ditën bashkë. Po atë ditë kishte ndodhur një incident. Për këtë desha me të pyetë marrja e revoljes është spekulu shumë në media. Atë ditë ka ndodhur një incident. Te ja. Ura Drenici ka qenë poshtë bloku policisë, dihet. Po. Duke ardhur makina me Ahmet Krasniqin, me gjithë shoqërusat e vet, me Ahmet Alushanin, dhe Fuad Ramiqi. Kur kanë... Policia i ka kontroluar rutinë, se nuk e dinte kush ishte Ahmeti, a më kuptonë? Sigurisht. I ka kontroluar, ka bërë kontrolën rutinë, dhe i kanë gjetë Ahmetit pistolet. Të tjerëve jo, nuk kanë gjetë armë, Ahmetit i kanë gjetë pistolet. Dhe kër i kanë gjetë pistolet, i kanë thënë, ti duhet vishë komisariat. Sepse të gjetë armë. Regull, sigurisht. Po, ndërhyn Fuad Ramiqi. Du më thënë, si pas shpjegimeve që u informova unë më vonë, kjo ka ndodhur, ndoshta, nuk e di, mas jash vrar Ahmeti, kjo informacion. Ndurim në Fuad Ramiqi edhe i thot, a ka mundësi policve, quajni se ma gjetët armën mua, dhe më merë një mua në komisariat, mos e merë një këta se kjo është shefi ima, është turp të vinë komisariat. Policë të thonë, po, dakord. Dhe marë Fuad në mbyllin në komisariat. Ahmeti me gjitha me Alushanin vjen në drejtimin e zyrës time dhe gjatë rrugës u pas ka thonë Ahmet Alushanit, Ahmet Alushan, se tjetë nuk të koshim, mu se tjetë rrinë për jashtë. To e vetë me Ahmetin edhe me në të shëqërës atë të qakishta ishin në borë. I pas ka thonë Ahmetit që mos i thonë i generalit për incidentit që në ndodhë, i kam jaf pun të veta, mos të ngarkojmë edhe me budalishtet të tila, sa ta të këshin tërguar atë ditë, kështë të zhjithur problemi shumë letë, kështë arë vetë, shefi komisariat, e kështë e punë pistolet, e kështë e kërgu edhe falje. Se nuk kështë pse në me denigru një ministrë të mbrojtjes të Republikës Kosovës, përmvarësisht sa funksional ishte. Kështë e një emër dhe, për dhe isa ishte i Kosovës, ne duhet të respektojnë dhe të ndëronim. Këj ka qenë parimi, jo vetëm imi, i gjithë funksionarëve, përmvarësisht nga kapacitetet dhe mundësit për të ndimuar, apo për të mos ndimuar luftën, apo dikën tjetër. Kështë asë që dishoja unë këtë punë, por ai duke dashtë të më favorizoj mua, nuk i lejoj që ta bëjnë prezent momentin. Kemi një gjithë ditë në bashkë, kemi biseduar për gjëra nga më të ndryshmet. Për gjëra nga më të ndryshmet, edhe për fuqizimin e luftës, edhe për mënyrën, edhe për mundësit, edhe për gjitha gjërat e tjera. Normal, edhe për shqetësimin, sepse kishim televizorin për para dhe ishim të parë se çfarë ndodhë në Tiranë. Në Tiranë. Edhe ato e kishim në mënyrë të vazhdushme prezent. Bila dit ka ndodhur një farë incidentin mes me edhe ati, sepse duke dhe në lajme televizori, jep një burë, një djaltëri, një rrës 25-30 vjeqarë,
të rëzuar në port në shpis, të vrarë, përmbys, po vetëm në breg banjën. Në lakuris, vetëm në breg banjën. Ajte të në lejme. Dhe Ameti ishte indjeshëm, Ameti. Shumë indjeshëm, Ameti. Shiko që kanë bërë maskana jenë, tha. I tha, është gjithë, Amet, të tilë të ndua të shohë gjithë kështu. General, se fletë kështu. Si më s'fletë. Po, aje është djaliri. Se e presë sërbin në kërvat të gëruas. Sërbi pritë të rëshem, a e mdorë. Si ta presë në kërvat të gëruas, që ashtu ta bënaj. Të tilë të duat gjithë kështu Amet. Jo, general. Amet ju të rëndit jashtë masë, sepse i erdi që di mënyra e të shprehurit të tema. Më kuptonë apo? Në mund që një farë incidenti, po jo, për qef mbeti, ajo në e problem kështu për tu. Dhe, e për cola, me sa di unë atë natë ka fjetë në Kolsh, nuk e di. Pas taj se në cilë rrugë ka shkua, ka shkua nga Beramsori, në Papaja, ka shkuar direkt për Tiranë, nuk e kam verifikuar. Më vonë, kur u vra Ameti, doli çështja e Revoles. Po. Kur doli çështja e Revoles, shumë është spekulim. Ahmeti, po më duket Ahmet Alushani, më të regon që kështu nga ka ndodhë dhe Fuadi, ka qenë në birutësat ditë që kemi ardhur të këti. Si mëre, po, atë e kam thirë unë një oficer policia që ishte djali i Joni, që ishte i luftës, që ishte shef i krimit atje. Nuk përja theme mërinë, sepse është në detyre dhe sot edhe s'dua të bëj, nështë ta, duam t'i bëjmë mire e i bëjmë keqë. E kam thirë, i kam thonë, djallë, që është, në shtiri komandant e mërohen. Shtapi përgjeshëm kështë e mëru Ramush Haradinaj. A i kërkon dhe Ramushit dëvotohemi. Ramushi veproj shumë e qytetari në atë kohë, po bërë edhe një gabim. Për mua. Që e pranoj këtë kusht. Dhe i tha, urdhëro, merë drejtimin e Dugagjini, dhe të e zemës. Vetëm me falë për një digresion që po e bajte personalitet i Ramushit, po flasë për luftë dhe të femi ladrovci. Djemët që kanë hy me vdekë në Kosovë, nuk ju ka interesu shumë posti. Dhe ma vonu po që Ramushi ka posë shumë për i me luftën, të tjerë të kanë posë shumë për Mahia, sa i su tërhoqës njërë. Unë sa herë... A je dakord me mu? Ja, po të them unë sa herë që kam folur për Ramushin, kam thonë që aje është legjenda e luftës. Sigurisht. Nëse ka dikush që është legjenda e luftës, është Ramushi. Përse? Ramushi kur nuk e kalqu frontin. Edhe me një mdhe... Shumë kush e kalqu frontin dhe e kari këthyr frontin, që tani më dihen gjitha gjërat, Ramushi kur nuk ka ikur nga transheja. Por në këtë moment, Ramushi... U të regu më best. Duke menduar se kam të bëj me një oficer, që është me akademi, që di të drejtoj luft, tha ma mirë të drejtoj ky, se sa të drejtoj unë, përvashin nga kushtëzimet që u vunë. Në general, këtu të zura pak pick, të më falësht, japse, ju duke qenë general, me gjithat përvoj u shtarake dhe duke qenë në kuks, ti besove nismet kryziut. Po. A? Po. A je dakord me mu? Po. Jo kjo që ishte në vijnë e frontit. Jam shumë dakord, be, nuk e paragjykoj. E, bravo. Nuk e paragjykoj. Do thot njerëzit e sinqert edhe gabojnë. Por, unë të them, ja ku e kje Gja Vitalitin të pyte, që në atë kohë, kur biseduam se në shpërtheu çështja e Tahir Zemës e konfliktit. Po. Jo shpërtheu se ngarkoi armë që kishin shumë djem me gjak, të i bajt më shpijin, a i ngarkoi në përkarroca në përzetora aja që policisë tërbe, ora a mori ka të narve në përshpija. E mervesh se gabimi që ka bëru që gajan fillim kjo ka qenë, që u që armë njerëzve në përshpija. Dhe djem dhe luftë që u narve në përshpija, ta ketë armë në shpija që kur ti duhet ta përdori. Ta i ria shfrytëzoj këtë, i shkoj më lodhi me karroce, me zetore, me karroce, aja që policisë tërbe. Në më ato që i këshin, nështë a ishin vrarë djemë për atë pushkën, aja që asaj. Kusë përtheu kjo loj aktivitetin rrëmës duka gjinit, unë shqetsova, sepse dhe unë, për deri sa isha pjesë e kësaj vëpëndarie, kisha përqesit e mija. Edhe është gjallë Gja Vitaliti, është këtu, i gëmë të në shef. Mirë të eshte me mora vesh qanësht. Mëra, do të hynë lojë këjë Ramushi, se më duke se nuk është në regullë. Shprejmisht është bëki mua betë atëherë. Pse? Po sepse unë vinja vetën posicion në Ramushi, unë nuk e dija që Ramushi ishte një djalë i ri. Kupton?
Bile me që mu më thonin babush, kërë jam taku bretë parë, o, oh, babush, ta po unë kam kujtu se do më vish me shkopë. Se me që më thonin ashtu, kështë kujtu se do isha në 90 vjeqë, unë, Ramushi, po edhe unë nuk e dija që Ramushi ishe idealisht 25-6 vjeqarë, unë e dija se Ramushi do t'ishe 20 vjeqë. Më kupton, të më thonë, janë këto mos kushte një tjetërin personalisht. Pranaj, kjo ishte një periudhë që shpërtheu, në momentin që shpërtheu, kjo unë shqetësova. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim Banja Nëna Naile në Klokët është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, ujë termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garancë suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në katër stinat e vitit. Atëherë, duhet parë. U ngrita shkova vetë, personalisht në papaj. E dishim që aty ka një bërthamë, ta mërvesh, që është kjo? Këm shku, këm taku ushtari, ushtari me emblemën e UQK-s. Roje ke porta. Po ti djallë, roje ta. Kjaruan këtu, repartin. Që është kë repart? Reparti ushtrisë që jenë të atë Kosovës. A, po, a ka komandant kë reparti? Ka, tha. Mirë, thirë një komandantin, unë po ullim ka ejo hi Alisi të atje Sibër, diku nga ditë e para qëshorit, 3-4 qëshorit. 98. Dhe ullim atje ke hi Alisit, i thoni komandantit vike unë. E vjenë këm dalje më ullë atje. Me gjithë ato njerëzë që kisha me vetë, nuk kisha vetë mu. Ka ardhur, komandanti, zë shkan, me i mjekër, kështu, kjo prezentua, Fuad Ramishi. E takova, e përshëndeta, e pyeta, më dha informacion, i kam thënë të gjo, Delimir... Të njohi Fuad dhe kush ishe? Po, po. Dakor? Kjo prezentova. Dhe i thash, të lutem, i thuj shefit tëndë, pas nesër të jetë në zyrën time. Në Kukës. Në Kukës. Zyrë do në thaj, unë dam, unë i ka drejt padeshit, u jezës, dobërdolit, Markovqës, sepse kishëm të tyrat e mija. Kuptohet në atë kohë unë kisha djem të mrekullushëm që vepronin. Të kun njerëzit kanë ardhur gjithmonë në përmjet linjes zekës. Dhe më thënë, i pari njeri pas zekës që ka arke unë që në 97-ën ka qëndaja, a zem Syla, me cilin unë gjatë gjithë kohës pas të kanë pas bashkëpunim shumë të afërt, shumë të kanë shumë. Po dhe polemika këni pas, me jo gjithë. Jo polemika, sa heri mi takuje mi zonë. Po, e bravo. Po unë e kam dashtë. Po, sa hemi dhe... taku, jemi grinur, jemi përleshur, dhe më thënë në mënyrën më të jashtëzakonshme. Shiko, Gjaviti dhe Azemi kanë përbër një komandant të shkëlqyer. Të dy bashkë. Njëra ta nuk i kanë thënë, nuk ja kanë thënë një fjalë të keqe, asë nuk ja kanë këthu kur shpinë në njëri tjetërit. Ka qenë gjysë me njëri tjetërit, në atë kotë luftës, se si janë sot se di. Jela vjenë, Gjaviti me një menqëri dhe vizion të shkëlqyer. Me një qëtësi absolut. Me një qëtësi apostolike, po. Në më thënë. Me një vendosëmëri të pakthyeshme. Ne... Me një dinamizm që ditë shumë që... Atë ditë që ti mbushë e mendja Gjaviti që kënë të hynë në zyrtë Clintonit, aj, se dikush kujtonë se Gjaviti ka nëjtë Tiranë. E diaj ku ka nëjtë. Unë di pak ku ka nëjtë. Kupton? Po di më shumë sa ata që tonë ka nëjtë Tiranë. Dhe ajo... reptësia e Azemit. Kur e shoh sot bile mua më duket i tjetërsuar, kur e shoh të qetë që shkon, më duket krejt tjetër njeri. Një njeri shumë i rrept, shumë i prerë, shumë dinamik, i pandalur as natë as ditë. Një njeri që harron të flinte, harron të hante. Dhe që i kryente detyrat me përkushtim, dhe që i diktonte të tjerë, shumë autoritar. Askush nuk guxonte ta dëgjonte deri në fund urdhrin e Azemit. Të gjithë vraponin për të zbatuar. Sot
më duket shumë gjëra të interesante kur i dëgjoj. Pra këta të dy, në këtë mënyrë, po kishte dhe një gjë. Zeka ishte më i ëmbël në komunikim. Azemi ishte më mos besus. Nështë nuk të besohet ty, por Azemi ka punuar me mua që nga vitin 97, dhe të pak të ndenjë korrik 98 sa nuk më ka besuar. Unë e shifshëm që ajë nuk më beson. Dhe vazhdojshim punimin, punë tona për të kryrës të cilë i detyrën e vetë. Dhe unë e dishim që ajë nuk më beson. Mi gjatë unë vazhdojshim punën, sepse nuk ishëm duke punuar për Azemin, unë ishëm të kryrë detyrën time, që ndjeshëm se e kam për detyrë të kryrë. Por, dhe më thonë, asnjëherë edhe me që e dishëm se së më beson, asnjëherë nuk e kam quajtë një njerit larkë, dhe kam quajtë si një vla, si një shok, si një njerit të shenjt, dhe më thonë, të pasvënsushëm për atë kohë. Edhe Ahmet Krasniqi mbas dy ditëve... Të vim, jo më falë, dhe në këtë kuadër, pas dajes të kun kanë ardhur Skënder Çeku, një njeri jashtëzakonshëm, që tashmë është dëshmorja e dhëut. E kam dashur jashtëmase. Ka qenë shumë i mirë, shumë i thellë. Edhe ai ka qenë shumë vizionar, një njeri i qetë, një njeri që donte të merrte të gjithë njerëzit nën sqetull. Me pas mundësi të gjithë donte të kishte nën sqetull, të gjithë të kishte në gjoksin e vet. Aq i mirë ishte ai. Dhe bashkë me të kanë ardhur Nasim Haradinaj, dhe Besniku, që unë gjithmonë e kam njohur Besnik dhe ai e vlen ti thrasën për herë Besnik, sepse vërtet është djali jashtëzakonshëm ky Hysen Dreshaj. Dhe unë duket si më konte e fyr kur detyrohem ta thras Hysen, se më duket sikur po e denigroj. Këta ishin të tre djemë që ishin caktuar nga Zeka për që më pranë meje në momentet e para, që nga 97 në proces. Shtu dhe ata, kanë qenë në atë kohë kur shumë kush, po gjithë kush nuk e dinte se cila ishte veprimtaria ime në marrëdhënie me Ushtrinë Shqiptare të Kosovës, ishin 75 persona. Që e dinin, se unë jam pjesë e tyre dhe ata vepronin bashkë me mua, me Skënderin, me Nasimin, me Besnikun, ne kemi bredhur gjithë malet e malësisë në komë. Në rritë edhe mjekra, pas britur në rrugë, në kom, duke u fshehur për njerëz, dhe unë me gjithë se isha funksionar, duke u fshehur, se nuk duhet ta dinte dikush se isha ndiku, bashkë me këta djemë. A më kupton? Ato situata ishin atëherë, sot bëjmë mua betë komod këtu në këtë studion tënde, por ajo kohë ishte ashtu. Mirë, që të... Ta tregova këte për të thënë që në atë periud kohë, unë kisha këtë lloj baze, këtë lloj bazamenti, të më thënë, ku mbështetësha, kisha këtë djemë që pastaj depërtonin në linjat e tjera. Bashkë me ta, kanë vepruar të tjerë që i dinë ata mirë se si. Ta thash që kjo ishte gjendja në atë kohë dhe... Ti u ktheve... Në këtë moment, pas si u ktheva, unë mas i bëra inspektimin për katës... Në bas dy ditëve. Të pas nesërmën, po. Isha në zyrën. Po. Më lajmërojnë thotë në port ka ardhë Ministri i Mbrojtjes i Republikës së Kosovës. Futë një brënda. E morën e stollën, vjen, në burë gjatë, i mpreftë, i pak mustashe, pak e thinjur. U takua, mirë se vjenë zoti ministër, mirë se gjeta, u ullëm, si e si shkonë, urdërojë thashë. Do isha të di objektin e ardhjes të tija. Jo, tha, urdhëroni ju, zoti general, tha, më keni kërkuar, kam ardhur. A, i thash, ti e shefi ati atje, ha? Tha, po, unë jam shefi ati. E, po, mirë, pra. Edhe, kemi biseduar me Ahmetin. Dhe gjithë të them një opinion. Për mua, Ahmeti ishte njeri i mirë. E donë të adhëvën. Donë të lufton të për adhëvën e ti. Po ishte nën presion. Në mendoj që ishte nën presion, edhe nën presion, në gjitha planet ishte nën presion. Mendoj se Ahmeti kishte, duke qenë oficer, karriere, i mësuar në ushtëri, kishte mënin
të ndërtonte një strukturë ushtarake institucionale. Dhe kam krijuar idenë që në atë kohë që tehu i lëvizjes Ahmetit ishte Ibrahim Rugova. Dhe më thonë, këtej e mbante drejtimin për arsye se panvarsisht nga lidhjet, se ishte ministrë në qeverinë e Bujar Bukoshit, mendoj që ata kanë pas marrëdhënë shumë të këqija me Bujar Bukoshin. Shumë të këqija. A mendon, apo ke ndonjë argument? Shiko, të një problem, është pak problem. Sepse, kam biseduar shumë dhe kam nëjë shumë herë Mahmet Krasniqin. Por, këthem sot unë, Ahmeti më ka thonë, Ahmeti është në varë. Dhe nuk vjen do të me thonë, po ja kam thonë ku dusiut këto fjallë. Mirë, vetë ma... A, më falë, nëse ka burëni, në disa momente, për disa fjallë, mund të ka dëshmitar. Kush për shembull? Agim Mehmeti? Ashtë dëshmitar Agim Mehmeti, më duket nga Batusha. Po, në Zvicër. Jo nga Batusha, po nga Botusha, se Agimi ma ka korrigju këtë, kur i kam thënë ti nga Batusha, tha jo nga Batusha, po nga Botusha. Ndo. Me O, jo po. Me A. Qështu edhe katu me tempja, bojnë herë o brinjë, herë a brinjë. Mirë, unë e kam fiksuar këtë Agim Mehmeti, ishte zëvëns ministri në mbrojtjes. Edhe ka qënë po thuj se non-stop me Ahmetin. Mendoj, nuk duat marë përgjithsi për të në gjithmonë, por në shumë raste ka qënë prezent kur është biseduar me mua. Ju kur e keni taku, ka qënë? Nuk them në gjitha raste, do më thonë, në mjaftë raste ka qënë. Ka pasë raste ka qënë Halil Bica, ishte shefi shtabit përgjithshëm me Ahmetin. Halili bile jo vetëm aty, po Halili më ka ardhur dhe ke shpija, ka ardhur, ka marrë shumë, sa heri ka dhe shqefi edhe sa heri ka kërku Ahmeti. Ka qenë edhe Ahmet Alushani? Ahmet Alushani më vonë, por edhe Ahmeti ka momente që ka qenë, edhe Fuadi ka momente që ka qenë, në Ramishi, pra janë këto të katër njerës, që po të duan, mund të sqarojnë shumë probleme. Po unë mendoj se ky blok në ndërveqen e Ahmet Krasniqit ka pas shumë konflikt me Bujar Bukoshin. Mendoj që konflikte kanë qenë konflikte burimesh financiare, për arsye se duke i sigur, si mas... Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Pa Rrotulla, që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio-televizionit Kosovës çdo të martë ora 23:15 dhe me ritransmetim çdo të ejte ora 12:00. Për shkak se kemi kaluar që 12 vite nga çlirimi i Kosovës, nga ushtria çlirimtare e Kosovës dhe forcat e NATO-s, neve në të shumë të në rastëve, në debatet ndryshme, kemi thënë se në një farë mënyre e kemi harruar të kaluarën tonë, e kemi harruar një luftë të afërt, e që popujt tjerë, qoftë Amerikanë, Anglezë, Francezë, Suedezë e tjerë, bojnë filma e emisione për luftrat e tyre, ndoshta edhe për para 600 viteve. Janë brezat të tërë të mbas luftës që faktikisht nuk e dinë se si u zhvillu lufta e ushtrisë çlirimtare. Si ndodhi lufta e Prekozit, si u bën ushtria çlirimtare e Kosovës nga 300 veta në 14.000 ose 20.000 pjesëtarë të ushtrisë çlirimtare, që edhe vetë generali Veslik Lark tha se ishte ushtria më e fuqishme dhe që u rrit më shpejti në një afat shumë të shkurt kohor. Për këtë arsye ne në emisionin Pa Rrotulla që disa emisione kemi trajtu këtë periudhë të lavdishme dhe më të lavdishme të kombit shqiptar, edhe brenda kufive të Kosovës, por edhe jashtë, sepse në këtë luft kanë morë pjesë të gjithë shqiptarët pa dallim feje, krahinë dhe ideje. Për të sqaru se si ndodhen shumë gjarje brenda dhe jashtë Kosovës, e sidomos në veriu në Shqipëris, unë sante kam ftu musafirtimin special generalin Kudosi Lame, i cili ka qenë i lidhur drejt për drejt me ushtrinë çlirimtare
para se të ndodhte lufta e prekozit. General, mirë se keni ardhë. Mr. Gjeda? Falënderit shumë, po flitet shumë, në shumë të në rastëv, po spekulohet shumë rreth luftës të UÇK-s, nga njerës që s'kan qenë fare të kyqurën luft, nga aktorë që s'kan pos të bojnë fare me luftën, nga spekulant kafenesh, mirë po në ju kam ftu që ju të refeni për pjesën e juj, se që ka dini për UÇK-n, për qëndrimin e shtetit shqiptar, të ushtrisë shqiptare, të oficerve shqiptar, të ushtrisë shqiptare, dhe kam privilegjin kështu që po takuhemi në liri, jemi taku edhe në luft. Pytja ime e parë është, ju keni qenë general i cilit divizion dhe cilin pjesë të teritorit shqiptare keni mbulu si ushtarak shqiptar. Ju e filluat me elementin spekulativ para se të bëni pytjen. Po. Dhe unë jam i detyruar të jap një përgjigje para prake njëherë për elementin spekulativ, pastaj të vike kjo pytja. Dakord. Qështë e shtrojtë? A pajtosh me mua jo? Më falë. Qështë e shtrojtë kështu? Disa mendojnë se në kohën e luftës pundje në bëpër mendsh. Dhe tani, me që se pundje në bëpër mendsh, nuk ka asë një gjë të evidencuar. Mund të flasësh, më falë. Mund të flasësh si duash dhe merët si e vërtet, apo evidencuat si historia, jo që ka të mund sotë, pa marë parasysh se qëfar ka ndodhur dje. Kjo është gabim i rëndë nga ata që spekulojnë në këtë plan, sepse nuk duhet të mendojnë që pundja në bëpër mendsh. Edhe atje ku nuk kanë shkruar 10, është gjetur njeri që ka shkruar. Ekziston një letër diku, ekziston një dokument diku, ekziston një informacion diku, ekziston një raport diku, ekziston një plan diku. Ndoshta nuk janë shumë komode ato letra, nështë ta nuk janë shumë perfekte, nështë ta kanë edhe gabime gjusore, nështë ta kanë edhe gabime shprejesh, nështë ta kanë edhe mangësi shumë mëdha, por ekzistojnë. Kjo është kryesore. Ata që flasin, është mirë, ta kenë parasysh këta. Ta kenë parasysh. Ka një letër diku, për çdo gjë që ka ndodhur. Diku që ka dhënë një letër diku. Besa. Dhe nuk është mirë, që nesër, biseda ime, kur dala e letra, më thot dikush, po, ku të si, po, si, ke letra fletë ndryshe, ti ke thënë ndryshe, cilat janë mardhënit e tua me këtë letra. Se ekziston. E dyta, më thënë të drejten, mua më ja e më kryojnë shiet hidhur ata që flasin, dhe flasin ose pa emra, ose vetëm me emra të të rëmëve. Po mirë, këta që flasin pa emra, me kë kanë qenë në front, me kë kanë qenë në luftë, me kë kanë biseduar, me kë kanë ndëtur, me kë kanë bashkëpunuar, te kush kanë raportuar, kujt janë paraqitur, kë kanë pasur varësi. Nëse ke qenë në marrëdhëniet e luftës, gjithë këto elementë janë prezente. Unë nuk kam dëgjuar deri sot se lufta mund bëhet nga një individ. Një individ mund dalë, mund vrasë të 100 veta, mund dhe edhe minat të hedhë nërë godinat mëdhaja, por luft nuk bën ajo. Lufta përbëhet nga një masë madhe njerëzish që disiplinohen dhe rështohen. Kështu që për mua më krija një shjetë hidhur këta që flasin dhe s'përmenin asje emër. Flasin dhe nuk të regojnë vendet ku kanë qenë. Flasin dhe përmendin vetëm emrat e tronëve. Sikur pas ka ngelas kush i gjallë nga ata që kanë bashkëpunuar këta me ta. Nuk më duken qesharak, edhe kur janë funksionar të lartë, edhe kur janë luftëtar të thjeshtë. A janë qesharak apo janë rënca? Nuk normal njeriu që s'përmend dot emra. Rënë, gënjen do më thonë. Mashtron. Ha? Mashtron. Njeriu që i referohet vetëm të vdekurit. Mashtrimi është ma e rëndë se rëna. Tani... Po se të mashtru... Rëna është personale. Po. Mashtrimi u prishpun të tjerve. Sigurisht. Rëna mund t'ju rënë ju, kutu si ju me lahimi, kutu si ju e ka mashtru, e ka rëjt me lahimin, është personale. Kusë mashtrimi për më mbledhë shumë, ka shumë hapsirë.
sigurisht. Dhe kur unë kthehem në një mashtrues, tani ju më keni thirrur mua këtu, nuk më keni thirrur për të më dëgjuar ju, apo jo? Ju më keni thirrur që të më dëgjojnë të tjerë. Sigurisht. Por derisa më keni thirrur gjën të tjerë, atëherë nëse unë jam mashtrues, unë po kryj një mashtrim te përmasir. Ja, realisht një akt të dënosh. Realisht një akt të dënosh. Që për mua duhet të qëndrohet ligjërisht ndaj elementëve të tjerë. Dhe ti kërkon llogari. Po. Thuhet pse? Ku? Ku ishe? Me kë ishe? Kush është dëshmitari? Kush foli? Kush komandoi? Kush ti prandej etj etj etj. Mirë, po kthehemi te pyetja edhe një herë. Për hir se brezat e ri nuk ju njohin, dëshiroj të di çfarë posti keni pasur dhe cilën pjesë të territorit shqiptar e keni mbulu. Unë nga presidenti i Republikës me datën 12 mars të vitit 1997, pas si divizioni Kuksit ishte shpërbë, ishte shkatëruar me datën 11, jam thirrur dhe jam emëruar, dekretuar si komandant i divizionit Kuksit. Me gradën e generalit dhe nga mënyra se si zhvilloheshin ngjarjet me 12 mars, nuk e di ju sa keni hapësirën, por në 12 mars Shqipëria ishte në kaos. Në kaos, kuptim në vërtet të fjalës. Dhe të thirreshe nga presidenti, pikërisht atë ditë, për të marrë një detyrë të tillë madhore, duhet të ishe shumë dyshues. Dhe realisht unë kam qenë shumë dyshues, se nuk e disha përse unë po vihem këtë detyrë. Por kur presidenti më tha që... Kush ishte presidenti? Presidenti ishte Sali Berisha. Sali Berisha. Për mua s'ka në rëndësi emrat. A ishte presidenti Shqipërisë dhe unë e vlerësoj. Pavarësisht nga... Pavarësisht më do apo s'më do Saliu sot, për mua pak rëndësi ka. Unë kam kryer detyrën time dhe në pikpamje institucionale kam qenë shumë korrekt me të gjithë. Dhe të thirresha atë ditë për të ngarkuar një detyrë kaq e lartë, ishte shumë dyshuese thash. Dhe ishte dyshuese për arsye se nuk dihej çfarë misioni të kërkohej, të kryej. Ishte në tehun e thikës situata të ketë luftë civile në Shqipëri, mos ketë luftë civile në Shqipëri. Realisht. Por ne shqiptarët jemi të mirë. Edhe kur tentojnë na fusin të luftojmë kundër njëri tjetrit, nuk luftojmë kur kundër njëri tjetrit. Dhe kur në Shqipëri s'ka pas luftë civile, dhe kur s'ka për të patur luftë civile. Se shqiptarët në mënyrë të organizuar, e vrasin njëri tjetrin kështu duke marrë gjakun punë me sjetarizmash. Por kur nuk organizohen për të ballafaquar se mendon se ngjarjet e 97-s me gjithë ato vrasje kanë tentuar, ka pas shumë vrasje në 97. Shiko, vrasjet janë sporadike. Shiko, lufta bëhet me ushtri të organizuara, nuk bëhet me vrasje sporadike, që lloj unë vras njerëz. Nuk është lufta jo. Lufta bëhet me organizuar, kryet një ushtri përballë në njëra me tjetër. Del dikur vret njerëz, dalin një grup vagabondash, kriminal, vrasin njerëz, këto nuk ka luftë kjo. Realisht, situatë kaotike, unë thashë në fillim. Situatë e pasigurt. Në të gjitha planet. Më nisë se përshku në shpite, nuk e dishe, do arri apo do arri. Nisë se përshku në punë dhe nuk e dishe, do arri apo do arri. Dhe këtu kështë ardhë situata. Jo në jug apo në veri, po edhe në qendër të Tiranës. Më gjitha, unë prapë them, shteti bëri mirë që nuk e lëshoj situatën. Ashtu u të rojzëvara shtetës, ashtu e dhe punë. Por nëse do t'ishte brektisur, institucionet, nëse do ishin braktisur, përfundimisht do të kishte ndodhur shumë keq situata. Si të qoftë, tash unë kam një bindje të plot tek vetvetja dhe arsyetoj edhe shkencërisht, edhe nga përvoja historike, që shqiptarët nuk luftojnë kundër njëri tjetrit. Më thënë, po ti referohesh edhe kohës të principatave atë pashalëqeve, nuk kanë luftu pashalëqe shqiptarë kundër njëri tjetrit. Nuk ka luftuar principata shqiptare kundër njëri tjetrit. Ka një përvojë historike, një rrjedh historike që shqiptarët nuk organizohen në luftë për të krijuar lufta civile.
Po, që të mos e zgjat se mos bëhem I mërzitshëm me këtë lloj asojtimesh. Kështu që thash e shifshëm me dyshim emrimin detyr, për çfarë? Por kur presidenti më tha që un po të dërgoj se I thash ku më çon, thon të udhëzh divizionin e Kukësit, nuk ekziston ai divizion, I thash. Është shkatëruar përfundimisht, përfundimisht I thash, është shkatëruar. Sidoqoftë nuk diun ta, dikush duhet të organizoj malsinë që tjetë e përgatitur për të përballur me armikun në rast nevoje. A po ti puna kështu I thash, se këtu e mora me misionin unë. E mora mesazhin, cila ishte detyra ime. Po ti puna kështu I thash, jo komandant, po edhe ushtar unë atje kam vendin, se atje kam lindur. Edhe në orën 5 mazdite kam zbarkuar në Kukës me një helikopter. Bile, jo kam zbarkuar, po jam hedhur nga helikopteri sepse pilotët të traumatizuar dhe të merruar nga krismat e kalashve dhe të mitraljozve në gjitha drejtimet, nuk pritën që unë të zbrisja në tokë dhe unë rash nga aeroplani, nga helikopteri, sepse ata do një tik një shpet të shplonin për vetët. Kjo ishte situatë, se qëfar drejtimin mund të merri. Dhe kështu në këtë mënyrë ka marrë unë drejtimin në Kukë, duke u hedhur nga helikopteri. Jo duke u kërcyer, po duke u hedhur kështu, I rëzuar në kuptimin e plot të fjallet. Por, pas I erda, unë kam pas një favor, unë kam njohur malësit, kam shërbyer 20 vjetë si oficer në zonën Kukës, Has, Tërpoj, Puk. Ishte zona përgjegjësis divizionit. Kjo ishte shtrirja. Në pikpamje kufitare nga Korabi, dhe në Plave Guci, kjo ishte brezi kufitar të cilën e kishte zonë përgjegjësi e divizionit Kukësit, pikpamje teritoriale, Korab, Lur, Vaudenës, Plav. Kjo ishte teritori që përfshin të kjo divizion. Dhe Ti pasaj kuptohet, gjithçka ka filluar nga... E fillu detyren, tash do kalojmë tek kontakti I parë. Qysh ke ranë kontakt me ushtrinë qlirimtare të Kosovës? Me ushtrinë qlirimtare të Kosovës? Ose para se të vim të kjo, a ma përshkru një ngjarje që ju si general kishit dëgju që një grup studentash, me qënë se nuk po I lejonin në rrugë normale të hynin për të vizitu familjet e tyre, kishin ranë prit në kufirin Shqiptar dhe Kosovë, po që në atë kur po e quim kufiri Shqiptar o Jugoslavë. Problemi është që kur ka ndodhur ndeshja e djemvet në kufi, në Bihas, me policin kufitare dhe me ushtin Jugoslave... Maj 97-ën. Po pikisht pra 97-ën. Kur ka ndodhur kjo ndeshje, unë nuk kam pas informacion për lëvizjen e këtyre. As nuk kam pas informacion që është funksionale ushtria qlirimtare e Kosovës. Praktikisht, unë jam mbështetur tek informacioni që një grup studentash, me qenë se nuk I këshin lanë shkonin për rrugë për të kaluar në përmjet pikave doganore dhe të policisë kufitare, për të shkuar në prënë familjeve të tyne që studionin në Shqipëri, ishin futur malit që të shkonin pa I par njeri, dhe ata u goditën nga policia kufitare dhe ushtria Jugoslave, dhe më thonë që është vrarë një djalë, një student, dhe është plagosur një student tjetër. Kjo ka ndodhur me datën 6 majit të vitit 97. Exact. Kur ka marrë këtë informacion, kuptohet, unë jam tronditur si oficer, si komandant vendi, si prind, si prata djemë që ishin duke studiuar dhe. Të nesërmen do të u informuam atë që në darë katë natë që do të bëjë varrimi I këti studentit të bëjë vlahën. Dhe të nesërmen kam dërguar shefin e shtabit divizionit, kolonel Malish Doqin, me 25 ushtarë për të marë pjesë në varrim dhe për të nderuar këtë student në vlahën gjatë procesit varrimit. Ndërsa vetë shkova në spital, për të parë studentin tjetër që ishte I plagosur. Kur kam shku në spital, hynë atje ka e dhoma e reminacionit, ishte vetëm ky studenti, në thonjë za që unë atëhere gjithmonë e dinja se student, një djalëri atje,
Ja kam vënë dorën ke balli, kuptohet, nuk isha vetëm. Ishte drejtori i spitalit, ishin gjithë mjekët, ishin ato oficerat që ishin në shoqëri me mua. Dhoma mbush plot. Ja kam vënë dorën ke balli. Dhe kam pyet, si je? I ka hapë sytë, më ka parë, dhe i ka mbyllë sytë, i ka shtëngu fort, po fort. Mas këti momenti filloj të mjetë sa përgjigje, po, jo, shkurt, po, kur nuk i hapi sytë ma. I mbajti ashtu të shtënguar sytë, mbyllur. Të gjithë njështu të rënditën, nga kylloj reagimi të plagosurit me muhe. Kuptatën, unë nuk isha një qytetar, unë isha funksionari më i lartë i asaj kohë dhe bile jo funksionari më i lartë. Po njëshin në gjitha fushën, sepse ashtu ishte ndërtuar situata. Jo se isha unë më i zgjuari apo më i forti. Hajtë se do të bëhesh mirë, kam thonë të idealit edhe kam dalë jashtë sepse nuk ishte më vlerë qëndrimi aty. Kur kam dalë në koridor, këta dolën pas me, unë dalë se pash reagimin e tyre brënda dhe u shqetsova se mos më trajtojnë kesh djalin pas ikjes time, ose mos më lënë jashtë kujdes, ju thashtë dëgjoni këtu, mos më lini djalin pa shërbim, me qënë se pat atë loj reagimin ndaj meje, se s'ka gjë me muaj, se nuk më njeh mua, se di se kush jam unë fare. Aje ka me uniformën, e pa një ushtarak me uniformën që e vrau dje, e pa mbi kokën e tia dhe kure pa, nuk e din se që jam unë tani. Pra nej, mos u shqetsoni, a e ka alergjin ndaj kësaj uniformës u shtarake që dje vrau, kishte duke shkuar ke familja tia. Kure morre vesh që ishte fjalla për Rafet Ramën? Po ishte Rafet Rama që unë nuk e pash më Rafetin që nga ajo dit, vetëm kure kam taku mas lufte dhe e kam kërkuar vazhdimisht për ta gjetur dhe aj u këthyn front dhe nuk u takua. Më pas lufte e kam takuar, e kam përqafuar, bile mos qofsha gabim, e kam takuar në prekaz, mos qofsha gabim, nuk ashtu. I thash hajde të shoh se ndërsa personi vrar ja kujtova, më fal, ja kujtova këtë. Por personi vrar kishte qenë komandanti i zonës Dugagjinit, Luan Haradinaj. Që unë e dinja prapë dhe atë për student. Mirë, procesi i varrimit kaloi, shefi i shtabit u kthy, më raportoi që u bë varrimi, por më tha general tha një kosovar ka dëshirë me të taku. Po mirë, thash, dvi. Jo, tha, në qytet, më mirë. Po mirë, thash, këtu do jetë. Se ishte afër mazdites, vonë. Po këtu është, tha. I thash, në nërën gjash, kur dalë të hadarë, se atëherë nuk funksionon, të asgjë, do të shkëshem për të ushqyër diku, edhe shkëshem me të njëtin në restorant, bilen të njëtin në tavullin, diku atë në kukës, e kështë asgjë, dhe shkut shkoj të hadarë, ma bjerë, të takoj. Kur shkova për të ngëtar në nërën gjash, erdi një burrë dhe dëzetave, nuk e ditë një sakë, po ishnosh i boshëm. Me jep dorën, u qovën kom e prita, me jep dorën, prezentohet zeka. Realisht kam menduar se aja është emri tia, nuk, se nësë ishim mësuar me pseudonime, nuk ishte ndodhur kur një dëntime me mu prezentu dikush me pseudonim. Bile i kisha vesë, se ne atje e përdorim, për shumë unë ku prezentojmë, thëmë Kudusi Lama, nuk thëmë Kudusi u, sepse duhet me tregu komplet kornizën e identitetit. Dhe e kam pas me rakë gjithmonë ku më prezentojshë njërëzit vetëm me emër. Por, si dhe qoftë, me qënë se takojmë njërëz që prezentojmë nërët ndryshme, kjo prezentu zekë, dhe unë i thash është zekë, sepse nuk e dishëm se cila është. Në tutje, u ullëm si qemi ullur tani. Filluam një biset, pas ju pyëtëm. Zeka ishte Gjavit Haliti. Gjavit Haliti. Besoj se Kosovarët e dinë se kush është Zeka. Thua, ja kanë harru pseudonimin tani. Unë ja kam po mas shumë të sherën, se plët njerëz e kanë, si do mos shërbimet e huja kanë gatru Zeka, se dhe mu më kanë thosë Zeka. E shpesher kanë mendu që unë jam Gjavit Haliti. Mirë. Pra ndaj qartësoje. Nuk të pas kanë zhvlerësuar. Jo, dakord. Por nga njëherë më kanë mbi vlerësuar për rolin ushtarak, së nësë kam posë atë rol. Edhe u bisedut me Gjavit Halitin? Jo, realisht Gjaviti po bënde një bised pa bosht. Pa bosht si pas meje, jo pa bosht si pas ati. Me testu pak? Si që duket aji po kërkonte të dinte me kak ishte të bënde. Sigurisht. Unë kam vlerësuar Gjavitin si një nga shqiptarët e zgjuar dhe të qëndrushëm dhe shumë vizionar.
që në atë kohë dhe ruaj atë mendim që kam për të. Edhe në bas dy orëve tha du të tregoj diska, do flasin troq. Po, mas si u bë biseda, si duket ai e krijoi iden që kishte të bënte me një njeri që e donte adheun e vetë, që e donte shtetin e vetë, që e donte e njëhte kufita adheut e të shqiptarisë, më thot, tani unë kam dy probleme, do të them dy gjëra dhe do të bëj dy pyetje. Foli thash. Ne kemi organizuar dhe jemi në proces të veprimit për të fuqizuar ushtrinë shqiptare të Kosovës. Urime i thash, më kryu një ndjenjë që ditëshme. Urime i thash, ta falemderit, kemi bërë këto organizime, ato organizime, kemi këto lloj strukture, përveshë se sot thonë, jo shtabi përgjithshëm, ka dalë dikush bile thotë, shtabi përgjithshëm është kryu në 99-ën. Dikush mund të thotë që ushtria shqiptare u kryua në Qershor, realisht ushtria shqiptare ka bërë luftë në front të hapur 22 muaj. Kjo më vjen pak keq që nuk e trajtojnë mirë njerëzit. Kur flasin nga një herë, dhe sidomos me këndshmja është, kur marrin autoritet të flasin për luftën, ata që nuk kanë qenë në luftë, apo fare në trojë shqiptare gjatë kohës luftës. Dhe kjo është për të ardhur keq të kryon një situatë shumë të rëndë. Mi gjatë, kjo është situata, kemi këtë loj programi dhe platforme politiko-ushtarake, dhe ne duhet në të arrim të shlirimi i trojeve tona dhe i gjithë trojeve shqiptare. I thash, urime, më thë tani unë kam dy pyetje për ty. Foli, thash, e para, a e kemi mirë? Dhe e dyta, a do të na ndihmosh? Që e kemi mirë për pyetjen e parë, i thash, duhet të them që asgjë nuk është e përsosur. Gjithçka përsoset në proces. Ju e keni organizuar, e keni filluar. Kjo është mrekullia. Procesi do të eci, do të zgjerohet fusha, ndërkohë do të zgjerohet edhe fushpamja, do të fitohet edhe përvoja, do të përsosen problemet, shumë gjëra do të na duken, do t'ju duken se janë bërë në nivel të dobët dhe nesër do të bëhen më mirë. Nuk mund të ketë diçka që të them unë tani një definicion. E keni mirë ose keni mirë. E rëndësishme është që kjo ka filluar. Kjo është jo mirë, po është mrekulli. Ndërsa, përsa i përket të dytë, si thash, që sonte, unë jam ushtar, i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe nëse ti e autoriteti që e drejton, unë jam ushtar i yt. Mos më shiko hiq gradat, mos më shiko fare funksionin. Këto grada do t'i mbaj dhe këtë funksion do t'a kry, sepse këtë detyrë kam. Dhe jam i krenar dhe i knaqur që e kam këtë detyrë. Ama në radhë të asaj ushtrie që ju thoni se është krijuar dhe do të fuqizohet, unë preferoj dhe kam knaqësinë të jem ushtar. Të them me lajmë sinqerisht. Kam ndjerë diçka këtu brenda sikur të më ishte falur një gjë e madhe dhe sikur isha njeriu ose shqiptari më me fat. Dhe po të them sonte, nuk është sekret, unë e kam thënë edhe shumë herë të tjera. Nuk besoj se ka patur shqiptar më me fat se unë. Që qesh një copë rrugë me djemë dhe vëshat e Kosovës që rëmbyën në armë për shtiruar vendin dhe u bëra pjesë e tyre. Kë ka qenë fati madhe imi, se mund t'isha komandant i divizion të Korçës dhe s'kisha bërë asnjë gjë. Mund t'isha prapë general, mund t'isha edhe komandant i divizion, dhe s'kisha bërë asnjë gjë. Unë ndodha këtu dhe falemnderit për djemëve që morën e më futën në radhët e tyre, edhe unë sot ndihem shumë i lumtur, sepse pata fatin të eci me këta djemë dhe vasha një copë rrugë të jetës time. Do thotë që ishit vu në kontakt drejt për drejt me Zejken, me Gjavit Halitin? Në të konë, nuk e dinja që Gjavit ishte kreu luftës. Kupton? Por realisht, nga mënyra se si më foli, nga mënyra se si u prezentua, nga njoja që kishte, nga horizonti që kishte për platformën e zhvillimit të ecurisë, kuptova se dikush që ishte në kryet kësaj lëvizje, në kryet kësaj të këtij aktiviteti madhor, ishte. Jo se unë e dinja që ai, se ka qenë një mrekulli këtu. Këta kanë folur gjithmonë kur flisnin në emër dikujt tjetër, pavarësisht se ishin vetë.
Dhe me këtë sot po abuzohet. Sot po abuzohet me këtë se po pse s'janë prezantuar ata. Ne kemi pas mjaft kohë për të fituar përvojë të atyre që janë prezantuar që na i kanë ngrënë në Serbia dhe UDB-ja rrugëve. Ta bëj një mrekulli të mirë që unë nëse ka do të kemi ndonjëherë kohë për të analizuar, mund të them që kur ushtria qendrore e Kosovës kishte 10.000 veta, Serbia dinte se ka 400. Sepse në mënyrën se si organizuan veprimtarinë, djemt në këtë kohë nuk e kanë fjalën vetëm për Zekën apo vetëm për Dajën apo dikën tjetër, në strukturën e përgjithshme, mënyra se si u veprua. Ishte shkëlqyer. Unë ata ja prend rrugën depërtimit të UDB-s në radhë të ushtrisë qendrore të Kosovës. Dhe nëse kjo ushtri fitoi një nga elementet thelbësor, ka qenë pikërisht kjo. Edhe ministri i mençëm i Serbisë kur i raporton, kur i informon Clarkun, i thot ajo ka një 410 ushtari, thot. Domthonë kjo ishte njohja që kishte ministri i brendshëm i Serbisë për ushtrinë qendrore të Kosovës. E në atë kohë ushtria qendrore të Kosovës kishte mbi 20.000 luftar. Domthonë janë këto gjëra që analizohen sot pa abuzuar, pa pse s'ka deklaruar se jam unë. Pse kush ishte ka që interesuar se dikur duhet deklaruar se jam unë? Pse duhet ta evidentonim njëshin se kush është ai? Për ta patur më lehtë për ta ekzekutuar apo për ta izoluar, nuk e di se për çfarë qëllimesh. Domethënë më duken bajate këto lloj qëndrimesh sot, po të mos merrem me ta se ndoshta ka kohë për të marrë. Mirë, ushtria çlirimtare po rritej, aktivitetet po shtoheshin sidomos në veriun e Shqipërisë. Kishë ndodhë në gjarjet e 97-ës, magazinat e armëve ishin hapë në gjithë Shqipërinë, edhe filloj ajo që ti me realist general, duhet të pranosh që ka pos një kontraband të madhët e armëve nga njerëzët e ndryshëm, që kanë shqit armë, i kanë shqit armë. Tani, cili ishte presioni bashkësisë ndërkombëtare nda juve? Shko, bashkësia ndërkombëtare... Vishën kukës ju kontaktojshën? Kërkonte që të mos kishte armë në Lëvizje, në qarkullim, në për Shqipëri. Djemët që organizuan strukturën logistike në Shqipëri për mua bën një pun të shkëllqyër, sepse bën dy mirësi një herësh. Grumulluan armët për luftën, po pastruan i hoqën ata dhe nga duart e fëmijëve, nga duart e qytetarëve, nga duart e njerëzve, për ta paksuar sa të ishte mundur vrasjet në Shqipëri, dhe më thonë, ka një mision dyfish kjo loj veprimtarie. Por, unë isha kreu institucionit, unë isha përgjesi i gjithë vijës kufitare me Kosovën. Tani, unë nuk dilë, mund dilë që më publikisht me thonë që po, këtu lëvizën armë, këtu ka armë, këtu ecin armë, këtu... E rëndësishme është një gjë, në pikpamje institucionale nuk janë lëvizur armë në atë kohë. Në përmjet shtetit, në përmjet rrugve, në përmjet... Djemë që ishin organizuar në linjë logistike dhe i grumullonin armë në për Shqipëri, i lëvizin dhe i transportonin. Nëse kishte dikush në një mënyrë apo në një tjetër që i mbështeste pak, nuk duat japë shpjegime, e din ata që i kanë kry punët, aty isha unë me ta. Vetëm pa mbështetjen e juaj edhe pa mbështetjen e Fatos Klosit në atë kohë, mund të kaloje me armë në veriun e Shqipërisë nga Tirana. Shiko, duhet keni parasysh në atë kohë, se nga një herë bëhet... Po më intereson një pikë që e vendos ju për... Duhet të dini në atë kohë, kundër luftës nuk ka qenë asë kryeministri i Shqipërisë, për vërshisht ta, sot thot dikush, po a ju takua me Miloševićin. Unë e kam dëgjuar vetë kryeministrin. Se me ka takohem unë, se me ka flasun, atë e di unë. Bile më ka thënë më general, i ndajmë punët? Në zyrën e tia, Fatos Nanua. I ndajmë punët? Po, i thash, unë po mbaj politikën.